Radio, televizioni, pendimi. Më pranë të vërtetës. Të nderuar dëgjues të radio televizionit pendimi, assalamu alaikum dhe mirë se takohemi edhe sot në emisionin ton Këshilla Mjekësore. Si çdo herë, si çdo të mërkur, po fillojmë edhe sot me këtë emision ku do të kemi mjekun në studio dhe të ftuar për ditën e sotme kemi mjekun doktor Agron Recepi, të cilit i dëshirojmë mirëseardhje. Doktor, mirë se erdhën në emision. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesë. Dhe dëgjues të dashur, ju e dini pra se ju do të mund të bëheni pjesë e drejtë për drejtë a jona duke na shkruar e na telefonuar. Numrat tonë të telefonit janë 0041 44 58 6 9903, apo për me Skype Radio Pendimi, ose të na shkruani mesazh në rubrikën dërgo mesazh. Ne për sot kemi zgjedhur të flasim për një temë e rëndësishme dhe rëndësisë jetike, mendoj, për jetën dhe shëndetin e secilit njeri. E tema që kemi zgjedhur është çrregullimet e peshës trupore, si të jemi të shëndetshëm. Andaj meç e kemi mjekun këtu në studio, besoj se inshallah deri në fund të emisionit do t'i zbërthejmë dhe do t'i elaborojmë të gjitha ato enigma apo ato pyetje të cilat njerëzit ja shtrojnë vetes apo i adresojnë diku se si të jenë të shëndetshëm. Doktor, na thoni se cilat janë çrregullimet e peshës trupore, a lidhen ato me keq ushqyeshmërinë? Po, sigurisht se po, çrregullimet e peshës trupore kanë një lidhje të drejtë për drejtë me procesin e të ushqyerit. E procesi të ushqyerit është një proces jetësor, i përditshëm, i cili e përcjell njeriu që nga lindja gjatë tërë rrugëtimit të tij në këtë botë. S'po thon deri në vdekje, se na e dim që vdekje s'kem, po ndrim tjetës, po deri sa të jetë në këtë botë është një proces që e përcjell në vazhdimësi. Është me të vërtet një sfidë e madhe, kur është në pyetje procesit të ushqyerit, për arsye se njeriu nuk bën gabime më të mëdha se sa kur është në pyetje të ushqyerit të tij, të drejtë. Edhe kur i shtohet kësaj aq më tepër epshin e të ngranunit, i cili në shumë të rasteve pothuajse është i parezistueshëm, apo është bajek i vështirë të kontrollohet, atëherë mund të vinë në shprehje edhe problemet tjera të peshës trupore. Problemet të tilla kemi manifestohen kryesisht në formë të mbi peshës trupore edhe të nën peshës trupore. Kur jemi të mbi pesha trupore, atëherë është bajegi, janë shumë tregus mbas të cileve ne mund të përcaktojmë një person a ka mbi pesha, jo, se nuk mund t'i themi çdo kujt që ki mbi peshë trupore të rrezikshme për shëndetin tënd. Më vonë, besoj që do t'ju tregoj disa raste ndihur me këtë qështje, po janë disa tregus, ka tregus të shumë të cilë në orientojnë që të hullumtojmë mbi peshën trupore. A është e shëndetshme apo jo? Për shembull, është indeksi masës trupit, i cili tregon një raport mes lartësisë, peshës së trupit dhe katrorit të lartësisë. Edhe vlerat normale për mashkuj janë diku prej 18 deri në 25, për femra shkon deri në 27. Ndër 18 kemi të bëjmë 9 peshë, ndërkaq që mbi 25 tek meshkujt, respektivisht 27 tek femrat, kemi të bëjmë mbi peshë. E pastaj kemi kategorizime tjera, deri në 30-29.9 është mbi peshe, shkon dhe në 35 shkon në obez 1, dhe në 40 obez 2, 45 obez 3 dhe mbi 45 kemi obez 4. Gjitha këto tregojnë për rrezikshmërinë saj për këtë shëndetit, këto klasifikime. Mirë po, a është shumë i besueshëm? Nuk ka shumë i besueshëm as kjo tregus, për asyje se kemë persona që ka masë muskulare. Edhe ti me del me një indeks masë trupit, për shumë dhe tjetë 30 apo 28. Edhe atë të klasifikojmë si obez, nuk është e arsyeshme, për asyje se ka masë muskulare, nuk ka masë diamore. Një shembull që deshta me përmend, bësha kontrollin e referve të futbolit, edhe kum pas tri raste, citë, mirë, shoqata referve u bazojke në referencat e FIFA-s, vetëm me këtë indeks mas trupit mund të bajnë aktivitetin, bia të jo, pse po klasifikoj ka si obes. Edhe unë i testoj ata tret, edhe dalin me një indeks mas trupit mbi ato normat e FIFA-s. Po, personat ishin muskular, shumë muskuloz, shumë të thuajse më të aftë sa i përket aspektit të qëndrueshmërisë apo me performancat morfo-funksionale, shumë më të zhvilluar se sa të tjerët.
Edhe unë aty u detyrova me shkel pak ato rregullat të FIFA-s, se na kep çep ka pak në shqiptar të jemi edhe rebele, me shkel dhe me shkru një raport ku unë e lejoj këta persona, i lejoj që të bëjnë aktivitetin fizik, për arsye se mbi pesha tyre bazohet në rëndësinë e ashtit, ashti i gjan i rënd, po edhe në masën muskulare që kanë. Kjo ka qenë, mendi tregus tjetër kemi për shembull përcaktimi i përqindjes së masës diamore, që është i tregus bajegi i rëndësishëm, tek me shkujt mbi 20%, veç fillohet të mendohet se kemë të prisë të masës diamore. Të më thaj, dhe 20 është maksimumi, tek femra dhe 25. Ndërka që shëndeti optimal është dikun 16-18%. Tregus tjetër, që është në rëndësi për ndëgjust, se se cili ka mundësi një metër trova qepsi për siguru shpip, është matja e perimetrit të abdomenit, barkut, në nivel të kërthisës. Nëse është 80, mbi 80 të këfemrat, është niveli par i trashësis. Nëse është mbi 88, kemi nivelin e dytë të trashësis, po dhe të rrezikshmërisë së shëndetit. Tek mashkujt është 94 me 102. Këto janë disa tregus në cilët mund të bazohemi, është letë të kalkulohen, si domos kjo e fundit, edhe të kontrollojmë peshën trupore. Në rregull, pra, doktor, e dim se sigurisht pjesa dërmuese, apo të themi gjithë njerëzit, nuk mund të jenë të eksponuar ndaj rrezikut të kenë rregullime të peshës trupore. Cila janë shtresa më rrezikshme, njerëzit do të thotë, që janë më së shumti në rrezik për të prekur nga ky problem? Ekzakt, unë këtu mendoj që është ndoshta e tjetra. Të gjithë janë të rrezikuar. Sidomos në këto ditë pa kohë, në këto ditë kur për gjithçka gjejmë kohë, po jo për veten tonë, gjithçka është me atë dinamizmin e vetë të ecën, të pa pam apo të pa paramendum, ne për gjithçka gjejmë kohë për një ushqyeshmëri të mirë, të rregullt, të shëndetshëm. Jo. Prandaj unë mendoj që të gjithë jemi të rrezikuar. Kur më shumë bollëk s'ka pas, kur s'ka pas ndoshta ushqim më me shumicë në këtë vend tonin, po edhe pasuni mund të themi. Po kur s'ka qenë ushqimi më i varfën, më jo i shëndetshëm. Ma herët s'kem pasë në ushqimet, ku me ditë sa të shëndetshme, mirë po kem pasë populatën ma të shëndetshme. Edhe të kuptojme se nga antropolog të botëror, populata shqiptare vlerësot e kom fjallën për hulumtimin e kunit, që është bërë në fillim të shekullit të 19-20, a i e vlerëson populatën shqiptare si me shtatë të lartë, thatanik, muskulatur të zhvillume. Jo me barkë të madhë, qëfare kemi ta shumicën, jo me masë dhe amore të grumbullume. Sa tërës kemë pasën ushqimet që i kemë sot, se kemë pasat konformitetin e jetës pasive, po kemë pas aktivitetet vazhdushme, edhe ushqimi ka qenë ma natural. Mirë po, në përgjithsi, kategorit rrezikume janë fëmijët, të cilat, ndaj të cilve duhet pasën një kujdes shumë të madhë, se sot fillon të ndërton organizmin e ti, në varësisht që ka fut në organizmin e ti, që fa ndërtimi bon, aj do të ketë një jetë të azajnë pas 20 vjetëve, apo 15 viteve, do të ketë një shëndet të mirë, apo jo të mirë. Për ndaj, në këtu shumë gjithkund vinë shpreje, hadithet, mirë po këtu vinë shpreje dhe e se edukimi fëmijut, bëhet 20 vjetë para se me lindë fëmiju. Dhe më thamë, prindi du të më eduku. Si du të jetojmë shëndetshëm? Si duhet të ushqehemi shëndetshëm. Prandaj, duhet pasur kujdes që fëmijët mos t'i ndalin aktiviteti fizik, pasi se aktiviteti fizik dhe ushqyeshmëria shëndetshme janë dy nga katër faktorët që është vërtetuar se kanë ndikim të drejtë për drejtë në shëndetin e njerëzit. Fëmijët duhet pasur kujdes që të bëjnë aktivitetin fizik të rregullt, të paktën një orë në ditë, e mos të robërohet prand kompjuterit apo me telefona, e mandej të fillojnë problemet e tjera të boshtit kurrisit, po edhe problemet të përgjithshme shëndetësore. Pra, duhet eduku fëmiju se ushqimi duhet marrë me rregull, duhet marrën 5-6 shujta ushqime ditore, 3 racionet plota dhe 2-3 shujta ndërmjetëse. Një gabim shumë i madh që mund të bëhet tek fëmijët është që fëmijët shkojnë në shkollë shumë të raste pa e marrë racionin e mëngjesit. Një hulumtim në Harvard është pa, dhe janë dhënë 3 kategori të fëmijëve. Kategoria e parë ka shkuar në shkollë pa racionin e mëngjesit. E dyta ka marrë vetëm ushqime ëmbëlsira. Dhe e treta ka marrë ushqim të rregullt.
Tash, në shumë të në rasteve, këtu tek ne I kemi dy kategoritë e para, shumë pak kemi kategoritë të tretë që me ushqimin e rregullt. Edhe në hulumtimi ka tregu se koncentrimi mas 3-4 orëve mësim ka qenë shumë më I madh te grupi I tretë, krahasu me dy grupet e para. E një mbi pesh që lajmërohet që është problem tash, hulumtimi tjetër tregon se mas 50 vite, tek fëmijët e kanë fjalën, mas 50 vite, gjithë ata persona, gjithë ata fëmijë që kanë pas probleme me mbi pesh trupore, kanë pas probleme me sëmundje kardiovaskulare. Për këtë arsye tash që sa duhet investuar në fëmijë që më vonë të ketë ai shëndetin e mirë. Së duhet eduku fëmijën që ajtë të ketë shëndetin e mirë, po në të njëjtën kohë ma vonë ajtë jetë edukatori mirë për fëmijën e ti. Ne kemi në populatët ma të rejë në Evropë, në botë, në doshtë edhe në botë. Pse mos të kemi në populatët ma të shëndetshme? Mirë, qeveritarëve së pionzojnë pak për të malë, se janë të angazhu me punë tjera. Po na duhet punu, jam për të përgëzu këto emisione, edhe media tjera po bëjnë emisione, të shumë të në këtë drejtim, në që mënyrë po promovohet shëndeti mirë, të jetuarit të shëndetshëm, që ka mund të bëjmë, dikush të thotë po duhet pare, po jo bre, pa pare, bile ma shumë hargjën pare nëse bërë shëndet jotë mirë, një jetë jotë mirë, se sa nëse ushqesh shëndetshëm. Kategori tjetër e rrezikume mund të mirë në studentët, të cilët, sidomos ata që banojnë në konvikte, edhe të vetëmin ushqime kanë ushqime të shpejta, fast foodin e kanë, e që unë me pas mundësi të gjitha kësha mbyllën. Ato e më burim I të keqës. Ato e më burim I shumë problemeve shëndetësore, të cilat momentalisht nuk shien, po si që thuhet në popull sot merë në thunë e zërëzorë, jashe, janë di zanin ma vonë. Kështu që ata janë një kategori tjetër, pastaj atë punë sundë, të cilët punojnë gjatë të nditës, tash orari I ditës po shkon te 4-5, nuk kanë kohë me përgatitje ushqimet shëndetshme, këta në thojza tham nuk kanë kohë, edhe shumë më shpejt edhe më lirë, ku ka për më lirë, 50 cent një euro e merë një hamburger. Çka ka në atë hamburger? Gjithçka mundesh me gjetë, veç substanca apo materi ushqyese të shëndetshme, jo. Gjana ushqyese nuk gjen atë. A gjithçka tjetër gjen. E ka shien, e ka të ngopë shumë shpet, edhe ana materiale po kushton lirë, mirë po gjitha këto këmirën në bonë. Doktor, sigurisht se ka edhe shkaqet e cilat shpijen në këto çrregullime trupore, cilat janë shkaqet kryesora, apo ndo një shkak të veçantë kryesora ka? Po, jo, po këto shumë lëllësh mundja mindon në tre faktorë. Faktori mbrendshëm, faktori jashtëm, edhe faktori patologjik. Faktori mbrendshëm ana gjenetike. Shumë disa hulumtime në base për këtë faktorit gjenetik, edhe një hulumtim tash po mranë, po më kujtohet, kam bërë një hulumtim me bineshit monocikot, edhe është vërtetu se dikun minimum 27% ka ndikim faktori gjenetik në lajmërimin e obezitetit apo mbipeshës apo grumbullimit masës thiamore. Ndërkaq, faktori jashtëm ka ndikim shumë më të madh. Prindi obez, prindi me mbipesh, sigurisht se fëmijën do të ketë me mbipesh. Për arsye se prindi është pasqyrë për fëmijën. E nëse shef fëmiu prindin se si hanë, se çfarë gurmani është, si hanë, nuk di më ngop, atëherë edhe ky ka më ndjek hapat e tij. Edhe faktorët patologjik smundje të ndryshme, të cilat e favorizojnë lajmërimin, për shembull një hipotiroidoz. E zvoglon ultë, e zbret shumë metabolizmin bazal, e që është përgjegjës për 70% e energjisë dalëse, shpenzimit e energjisë, ajo mundet me favorizue grumullimin e peshës të tepërt për masës dhjamore. Në rregull, atëherë doktor, ne kemi dy lloj pra rregullimesh të peshës ose I kombi peshë ose nën peshë. Cila nga ato është më rrezikshme? Po kështu, nën pesha trupore, nëse nuk trajtohet si duhet, gjithnjëa ka një fund. Dhe është fundi më tragjik që ekziston. Pra, humbja jetës. Ndërkaq, ajo vazhdimisht shkon deri në humbje të jetës. Shkon tu për këtë sugjenja. Ndërkaq, unë kum pas raste shumë sa I përket nën peshës. Nën peshës këtu të flasë në qendrën tonë për sport, fitness, korporosana, nutricion, vinë me nën peshë, këmë pas 26.6 kg, 27 kg, 30 kg,
Deri në 40 ka është numri shumë i madh i sidomos vajzat, femrat, janë më shumë të atakume nga nënpesha, se sa mashkujt. Mirë po, me një kujdes, po do në zoti që po ka sukses me u largu për ati rreziku. Ndërka që saj përket mbi peshës, kjo shkon me probleme. Jo një tension, jo yndyra, jo sheqeri, tu kontrolu me terapi të ndryshme, është ma pak e rrezikshme për jetë, më letë mund të trajtohet se sa nën peshë. Doktor, një pjesë më dhe më botë e shohim se kam probleme me mbi peshën dhe sidomos edhe në disa analiza që janë bërë apo disa studime të themi që janë bërë në SBA, në mas të madhe njerëzit janë në mbi peshë, ndikon më shumë, do thot ushqimi që përmendet edhe pak më parë, fast foodet apo pijet apo çka ndikon dhe sa rrezikohemi në Kosovë nga fast foodet e përmendet, por po kështu, në përgjithësi perëndimi vund nga mbi pesha. Përderisa në vendet afrikane vdesin nga uria, në perëndim vdesin, shumë kanë probleme me mbi pesh. Kjo është një smundje pandemike, me të madhe po ka përhapje. Tash në Amerikë, në thojza, po është një pseudo-arsyetim, po thojë se ne jemi njerëz të mlaj. Nuk janë njerëz të mlaj, po janë njerëz me mbi pesh. Unë është me marrë me mendë, shpeshere përmendi këtë rast, nështë asë bana i te për të këtu për ata dëgjus që më kanë dëgju ma heret, një stadion. E është dashtë një ndru ullëset, për asë ty se s'pëj nëzhe njerës për nga mbi peshat, të trashë shumë, edhe është zvoglu numri ullëseve për 9.000 ullëse. Se është dashtë një ba ullëset ma të gjana, ma me qenë ullëja ma e rahatshme. Ma komode. Po, ma komode. Mandej, shumë ki adaptime edhe në ullëset, për shumë në autobusa, në mjetit të transportit, në përëndim, për personat me mbi peshë. Unë mendoj që është shumë interesant. Mbi pesha tek ne ka ardhë si problem. Pse po vjen si problem? Pra asyve se ne s'pi zbatojmë këshillat islame. Si kur t'ki shumë i zbatu këshillat islame, kur s'ki shumë i pas problem me mbi pesh? Një vandam, Jean-Claude Vandami, po del, po thot, nëse doni të ushqeni shëndetshëm, të jetoni shëndetshëm, ushqeni si pas parimeve të profetit Muhammed. S'po thot Muhammedit, profetit Muhammed. A e ka pranua jo zemra ti e din Zot e din. Mirë po, po të ep një këshil, kujna, po në ep edhe neve, që na e kem dërgum tonin. Po s'po dina më ushqy, s'pi respektojmë këshilat. Para 15 shekujve kam pas, ka qenë parim, kur mos ullë me angur bukë nëse si e ju undë. Kur të ullësh me angur, kur mos sa dhe i sa të ngohë pësh. Tjetra këshil e profetit Muhammed, po ashtë që e më shira Zotit që onë bite, në thotë, një e treta, që që fa menqëria, që fa urtësia është kjo e. Po kjo është veç frimzim për i Zotit. Një e treta lukë dhe thotë të mburë, mjafton të mbushet në ushqim. Një e treta ujë. Një e treta thotë, lene lirëshë me marë frimë. Neve të gjithve në ka ndodhë të hajmë ashtë tepër, sa që s'mund të gjejmë asë një pozitë rahatëshme mungopë me frimarje. Para me ndo. Ata shë që e një e treta luktit është sa grushti, sa të mund grushti ushqim. Mjekësia ta shpreferot për nevoja trupore, gjatë një racioni, nëse hanë ushqim, veç sa të nxenë grushti, të mjaftojnë. Po nëse do me ngopë synin, a i shkret në ngopët veç me një dy kubik dhe e kur ti gjuhin për një, për ndysh a i nuk ngopët fare. E kjo është tjetër, mjekësia ka atë që thotë kur mos hati sa të ngopësh. Në popull thuet, kur dje mas shish me ndale, të kjo angër mjaftushën. Qka të hanë ma shumë, veç kemi të pru. Mjekësia ta shka zbulu e vones në komunikimit mes lukëthit qendrës për ngopje për 20 minuta. Do me thënë momentin që ndërprejmë në ushqimin, kemi mojnë një sasit ushqimit, edhe pas 20 minuta në kina me kuptu a kemi nevoj ma tepër a jo. Po kjo këtë vje të kë ata persona, vje shprej të kë ata persona që di me kontrolu vetën. Din me kontroluat epshin e të ngranënit. Nuk bin viktime tina. Në mjafton të dalim në përqytet, atë shofim se në qdo pjesë qytetit kemi fast food. S'po flasëm për mënyrën, për higjienën, për mënyrën e përgatitjes atë i ushqimi. Po e qka përmbana i ushqim? Besëm një që unë për vete po flasë, para ha buk thatë, buk me kepë,
me çka do qoftë tjetër, po ke kryp nëse e qërë thonë populli, se sa të ushqime. Sa aty është burim infekcionit, burim i smundjeve të shumëta, ka transindyrna me shumic, të cilat të dëmtojnë në ratë parë sistemin kardiovaskular. Mandej, t'japin salata cilat si pastrojnë fare, janë për plot pesticide. Kontrolën nune që e bëjnë qendrën tonë për korporasana, që po thuaj se gjdo person, jo po thuaj se po gjdo person që ushqet në qytet, del nivelli rritur i pesticideve. Do më tha një intoksikime pesticidet e mbetura. A me ndoni se i pastrojnë ato salata, ato perime, ashtu si duhet? Jo, askur se s'kan ko, sa t'jo është punë shqit sa ma shumë. Për ndryshe, një pastrim i tyne kishte me qenë i mirë, nëse ba, deri dikon i mirë, deri dikon kishin mu neutralizu pesticidet, nëse miret një enë me ujë, një lugë e madhe sod bikarbon, lijen pëmët ose perime 3-4 orë, më ndesh përblan shumë ujna, e atër deri dikon kemi neutralizu pesticidet, po jo krejt prapë. Edhepse në devorën e tyne janë të mirat shumë të ushqyse, aty preferohet edhe ato mu largue, edhe levore mu qëru, një që të ikim, të shmangim pesticidet të cilat mund e që regulojnë shumë organizmin tonë. Doktor, pra përmendëm se po thuj se fast food apo këto ushqimet ekspres të shpejta e kam pushtuar po thuj se gjithë botën dhe zakonisht i shohim që servohen apo servirin me shoqërim të salatave qysh edhe e përmendet. Por zëm tash nëse salatat do të pastroheshin mirë. A është prapë kë do thotë ky bashkëpunim apo kjo përzirje mes mishit apo që shërbehet në fast food dhe salatës, a është kombinimi i duhur apo është kombinim i dështuar? Nuk është i duhur nëse në të njëjtën kohë han të dyat. Ne gjithë kemi hangrit në për restorane të ndryshme, restorane të mira, kom fjallë, si do mos gjatë Ramazanit iftarët që po bëhen, edhe shef se djertë servohet supa. E pin supën, pret një disa minuta, më ndej vjen servohet një salat apo para gjela që ka do qoftë. Më ndej vjen gjela në fund me mish. Po tash pëse kjo radhitje bëhet? Për arsye se supa si lëng eliminohet më shpejt. Salatës i vynë diku një dy orë, më largun nga lukti. Tretje, largim nga lukti. Gjellarëve ju vynë diku në 3-4 orë. Mishit i vynë ma shumë se 3-4 orë, dhe në 8 orë. Ta është nëse i marë në këto të kombinume. Koha e mjaftushme për tretjen e mishit, zbërthimin e mishit, do tjetë e mjaftushme jo për tretjen e salata, po për fermentimin e salata. Edhe shumicës për neve në ka ndodhë me pas gazra, me pas fryrin lukti. Këta do vinë si pasoj fermentimi tyne. Një gabim tjetër është kur me njerë pas drekës, apo iftarit, apo dy bukën, një ushqimi, i për të servohet në pëntë. Një gabim edhe kuj në gjajshmë është si kurat që përmendëm më herët. Për asy se eliminimi pëntë nga lukëthi, tretja dhe eliminimi tyne kërkon një orë ko. Nëse ne pas të që kemë hangër një drekë të majme, hajme dhe pëntë, që me plotësu të aman me mushën lukëthin, atër që ka ndodh me neve. Bajmë, i plotësojmë kushtet fenomenale me ba një fermentim ma të tjeshëm të gjanave ushqimore, jo tretjen e nevojshme. Kështu që, nëse që duhet në të hajmë pëmë pa tjetër, se nëse marrëme me analizu piramidën atë udhëzusin e ushqyshmërisë së shëndetshme, baza janë drithrat, mandej vin pëm perime, mandej vin mishrat, në fund vin ambëlsirat. Po, nëse dëshojmë që të ushqemi së shëndetshëm, të marrëm pëm të mjë të shëndetshme, atër ato duhet konsumu të pak të një orë para racionit të ushqimit, apo dikon 3-4 orë pas racionit të ushqimit. Edhe një gabim që mund të bëjmë falë, është konsumimi ujit. Nëse gjatë ushqimit marëm sasit madhe ujen, atër ne do të rezikojmë po shtimin e masës dhjamore, po mas tretjen e mjaftushme të ushqimit, edhe shtyrjen, edhe në vërtet, po shtry afrimin e ndjenjës uris. 15 minut para, gjatë edhe gjysë ore pas ushqimit, nuk preferohet të miret uj,
lanqe, po vesh nëse ushqimi është i thatë. Po nëse është mjaftueshëm që me lugë hahet, ka zhjella me lugë, i lanqë mjaftueshëm, atë nuk preferohet, për arsye se sasia e ujit që mirret më herët e zbut lëngun e lugëthit që bën tretin ushqimit. Ushqimi zbutet shumë shpejt, po nuk bëhet tretë e mjaftueshme. Lugëthi ndërkaq nuk është as i mençëm, që me kuptu se ajo zbutje ushqimit, ajo qullosje ti, a u bë prej lëngut të vet që u tret mjaftueshëm, apo prej ujit që ke marrë. Edhe qilit sfinkteri, del ushqimi gjysë i përpunum. Për këtë arsye duhet pasur kujdes, uji si po konsumohet, pa ujë nuk bën fare. Besoj që në ndërkohë do të bisedojmë sa ujë kem nevojë me konsumu, që ka shumë rëndësi. Po do të kushtu rëndësi e disa gjanave. Për shembull, edhe një këshill tjetër, për tipja ushqimit. Ketë hajmë në kuti, 3-4 herë të pesën përbijet ushqimi. Një gabim shumë i madh. Se në ato raste na mungon vetëm e vdu një protezë i lukëthit, edhe mi thamë vazhdo dhe ti për tipe ushqimin. Ushqimi duhet për tipe 20 sekonda, ose 30-35 herë. Të kryet procesi, i fillimi i procesit të tretis, i cili është në gojë. Edhe atër ushqimi i lëngët, edhe i gatshëm, do t'i shkojnë lukëthit që të vazhdojnë procesit tjera tretis. Nëse ushqemi në atë mënyrë, se tash ne do të rrezikojmë bipeshën se ushqemi në atë mënyrë. Se tash edhe sa herë bën përtypje, kur të arrihet një numër i caktuar, edhe ato impulsave që shkojnë në qendër për ngopje, edhe ato më herët të japin ndjenjen e ngopjes. Ne e dimë për shkak kur e shtohemi në Ramazan, edhe nëse nuk e marrim ujin ngadalë me pi, ne mund të pim 1 litër ujë për një herë apo edhe më shumë, të mushet lukthi ujë, po jetja nuk shuhet. Se duhet dhënë kohë receptorëve të marrin sinjalit, i dërgojnë qendrën për etje që ke marrë mjaftueshëm lëngjet. Edhe tek ushqimi, duhet bëhet përtypje mjaftueshme që të shkojnë impulset në sasi të mjaftueshme në qendër për ngopje dhe më herët të fitosh ndjenjën e ngopjes. Pastaj bëhet përgatitja e ushqimit për fazat të tjera. Po ashtu, ushqimin duhet me marrë sasi të vogla dhe shpesh. Thash më herët, 3 racione plus 2 shujta deri 3, varësisht për gjendjes organizmit. Në sasi të vogël, kur mos të hajmë desa të ngopemi, këtë kjo ka atë rëndësin e vetë, dhe mjërë që mos të stërmadhojmë lukëthin, i cili po ashtu edhe zgjerimi tina që në impulset të ngopje, në qendër për ngopje. Po nëse ne ngacmojmë me sasit te për të ushqimit, atër gjithmon kemi me qenë të mvarën me marë sasit te për të ushqimit, mjërë që të shujmë djenjen e uris. Po, doktor, për deri sa ishit duke e përmendur pra llojet e ushqimit se sa kanë nevojë që të tretën ato në lukës, për shembull e përmendët supën që fillimisht edhe tretët më lehtë, pastaj sallata, pastaj gjella dhe krejt në fund mishi, nëse zgaboj kështu ishte renditja, atëhera mund të na thoni a ndikojnë këto pra në urinë. Për shembull, nëse dikush kushtimisht them konsumon supë, a do të jetë ai që pas 2 orësh apo pas 2 orë gjysmë do të ndjej uri prap? Nëse nuk han ti do të shkapo. E kur han mesh, për shembull, deri në 8 orë nuk do të ketë uri. Jo, dëgjoj, nëse hat ajo radhitje, çe tham. Do të kemi një ushqyeshmëri të shëndetshme, edhe uria nuk do të lajmërohet para kohë. Po nëse konsumojmë vetëm supën, sigurisht se mas 2 ore do të kemi uri. Po, nëse shkojmë në traditë, supa, salata, gjella, mishi, atëherë uria do të shtyhet. Edhe do të kemi një ushqyeshmëri tamam të shëndetshme. Po, në rregull, përderisa po flasim për këto rregullime, sigurisht duhet të ketë edhe ndonjë mënyrë si ti evitojmë apo si ti parandalojmë ato. Po patjetër, të shmangim ushqimet jo të shëndetshme, të bëjmë aktivitetet fizike të rregullta, e që unë preferoj të pak të në gjysë orë ditje ecje të shpejtë të bëjmë, të pasurojmë jetën tonë me aktivitetet fizike, edhe të respektojmë rre shumë rrethjesht e kemi, të respektojmë këto këshilla që kemi që i dhënë shqyrë para 15 shekujve shumë më mirë. Mos ha kurrë disa të ngopësh, bën e përtypjen e mjaftueshme të ushqimit, mos shko me marrën ushqime të lëngta tepër, se ushqimet e lëngta të untojnë shumë shpejt. Po në përtypjen si duhet, bën aktivitet fizik, nuk kemi pas probleme fare. Mos ha shpejt, ha shpesh e nga pak. Në rregull, pra, edhe a kanë indikacione tjera, për shembull, që përpos ushqimeve
që diçka e jashtme, po them tash, të ndikoj ose e brendshme ndoshta është, të ndikoj në çrregullimin e peshës trupore, ndonjë stres, ndonjë sëmundje. Patjetër, patjetër, do them faktor gjenetik sfare. Mandej tek faktori patologjik vjen shpreha e stresit, sepse ndoshta këtë stresin na e kemi zbuluar tash pas luftës. Ma herët kemi qenë të okupuar, as kemi ditë çka stresi. Mirë po tash pas luftës i mësum gjitha që to termine i mësum. Unë e kam shumë shpesh shprehim me thënë, me qenë se ndëgjus të i kemi kryesisht janë musliman, unë e kam shprehi shpesh me thënë që një njeri që besan zëtë, që këtë e qëtë kytë në sejtë të amon me besim të plotë, me shiju ambëlsin në sejtës, a i nuk e di qka është stresi, a i nuk e di qka është depresioni. Një njerë që nuk kam pështetin kryusin e ti, e aja është i stërngarku me stres. Aja është i stërngarku me depresion. Kështu që unë mendoj që po stresi është një nga faktorët, persona që zdi me kontrolu, ndikon në shtimin e peshës trupore, pëse ki shumë veta që tojnë nga stresi zdi më ngopë. Hasat moj. Mande nga stresi më largon qokolada. Qokolada mbi gjysë masaj është ndyrë. A një gram i ndyrë t'jep 9 kilokalori. Edhe ata rrezikon me shtu pesh. Kështu që ajo është faktori patologjik, shumë e thamë. Andaj, faktori tjetër është dembelëllëku. Jeta fizikisht jo aktive. Kemi kohë fenomenale. Po nuk duhet më varet nga koha aktiviteti ju në fizik. Po bjenshi një qadrë, di letë. Krye aktivitetin. Ne duhet të vedisomi se për aktivitete fizike kem nevoj, po aqë sa kem nevoj për ajrë, po aqë sa kem nevoj për ushqim. Gjithë ka ka kryu Zoti madhreshëm është lëvizje, edhe të trupi njeriut. Asë një qeliz nuk është që nuk lëviz. Gjithë ka është një lëvizje, ne flejmë, po gjithë ka punën trupin tonë. Pra ndaj aktivitete fizike duhet jetë pjesë e jetë asonë. Në rregull, po flasim tani pak për nxënësit studentët, të cilët janë non-stop në lëvizje dhe pothuajse qëndrojnë përpara kompjuterëve të tyre me orë të tëra e ndoshta dhe angazhohen shumë me mësime duke lexuar e mësuar. A është kjo një prej indikacioneve që të çon drejt për drejt në konsumimin e tepërt të ushqimit apo jo dhe çrregullimit të peshës trupore? Unë mendoj që qëndrimi tepërt para ekranit, qëndrimi e përdorimi te për të telefonit, në rrezikon në grumbullimi në rrezatimit elektromagnetik. Shtetet e forta bajnë armë prej valve elektromagnetike. E ato janë që si kuaj vrasës i qetë, si kuaj uj i qetë, që i grymë për fundi shpis e nuk e vrejmë fare dhe i sa mas shambet shpia. Edhe këto janë që ato në shkaktojnë mikrotrauma në organizmin e njeri. Mikrotraumat janë si kur mere një ton ujë, edhe hudhja një mërmeri e pastran mërmerin. Po nëse alëshon pik ati mërmeri, ka me dramtuat mërmer. Edhe këto, nëse ti rrim një dit, non stop ki pun të madhe, para e monitora, po dit tjera nuk e përsërit, nuk pundesh me pas në një problem të madhe. Po nëse në vazhdimësi je para monitorit, vazhdimësi i përdor, ka 5-6 ora, 7-8 orë në ditje, me telefon me gjitha, flenë me të ndërkry, atër i rrezikun. Është një këshill që shumë vështirë është me realizu, mrena ditës mbi 2-4 orë mësë mu përdorë. Mjetët, telefoni, kompjutere, këto, shumë është vështirë më realizu, se veti dinamika jetës, gjithë shka njetë, qdo profesion është lidhë me kompjuter. Mëndaj telefoni pjesë i gjepi tonë është ba. Kështu që është shumë vështirë. Po të paktën, ta zbatojmë këshillën tjetër, e cila thotë, të paktën 1-2 orë para se merra me flajtin ndërprej. Ndërpreje telefonin, ndërpreje kompjuterin, miru me aktivitete të tjera edhe të kish një shëndet paksa më të qetë. Gjatë ditës, mund të aktivitete fizike të bëjmë sa duhet, të ushqemi si duhet, të hidratohemi si duhet, atër edhe ndikimi i këtyre mjetëve do tjetë ma i vogël. Po së mund t'i shmangë, se vetë jetë po të kushtë zënë, t'i është para kompjuterit, apo t'i është me telefon, po të kushtë zënë. Po, doktor,
A ka ndonjë organ i cili afektohet apo preket më shumë ti nga çrregullimi i peshës dhe cili është i rrezikuar më shumë ti prej organeve të trupit? Nuk ka qeliz në organizmin e njerëzit që nuk ndikohet nga mbipesha. Më shumë marrë me mend edhe qelizat e trurit dhe jamosën. Ndërkash, ndër organet e para që atakon, sigurisht se është mëlqia. E ngrata mundohet me luftu, me largu i ndyrnat, me konvertu në format ndryshme, mirë po në fund edhe ajo dorëzohet edhe dhjamosët. Mandeja probleme tjera të cilat, mëlqia nuk di me bërtit, mëlqia nuk tjepë dhimbje, po kërë ti fillojme ndi dhimbje në mëlqis veç është vonë për shumë qka. Pastaj probleme tjera i pën tek anë të gjakut, se qdo mbi pesh karakterizohet me rritin e ndyrnave. E ndyrnat bëjnë kur të bashkan gjitet, edhe qaj stresi famshëm që e përmentëm, e problemet e jetës, të cilat bëjnë shkaktojnë rritin e radikaleve të lira në organizmin tonë, e që ato ndikoj që këto ndyrnat të gjumveshën enve të gjakut, të ndyrosin enve të gjakut, të zvogdojt lumenja, po hapsira tyre, të zvogdojt qakullimi gjakut në përto, edhe të shkaktojt pëse jo dhe infarkti. Dhe me thanë, këto automatikisht është i kërcënu sistemi kardiovaskular, zemra, po edhe truri. E një punë shumë rëndësi është e kjo të theksot, persona që kanë bipesh zakonisht nuk konsumojnë sasit mjaftushme të lëngjeve, tujit, qajnave, ma konkretisht, edhe vijet dhe këtek edhe atakimi apo ngarkesa e sistemit urinar, edhe paraqitja e smundjeve të urinare. Po ashtu, bipesha karakterizohet me ngarkesën e njyjeve të trupit, njyjtimeve të trupit, ku bëhet shpenzimi i kërcave. Për shembull tek gjojt, kemi probleme të gjojve, të njyjeve të këmbëve, të njyjeve të kurrizit, pse çdo person që ka nivelin e abdomenit, barkut, mbi nivelin e kafazit krahërorit, mbi 90% rrezikohet prej smundjeve të boshtit kurrizit. Në të tash vjen shpejt sistemi osteomuskular, sistemi apo skeleti trupit, po adaptimi muskujve dhe amosja tyne. Kërcat, gjujt, kërcat janë diçka që hargjohen me kohë. Pesha e madhe bën që të hargjohen ma shpejt. Ato e si gomat e kerët. Po ato ndrojnë në kërcat, është pak pa të kash mundrusit. Asha ato komplet po ndrojnë njët. Po pse mja ba këtë problem vetës? Të ushqemi shëndetshëm, mos të shkojmë në mbi peshë. Jo, unë jam burri fort, kam peshë të madha. Jo, bre, nuk je burri fort, je burri lik. Po humbe peshët, të kesh një shëndet mirë, se kam e tu hak marë. Çdo mbi peshë, të kem parasysh. Po a kërënd po bjen, po më duhet me thanë. Çdo mbi peshë, është si një bombë e kurdisë në trupin tonë. Herë do kur do, kam e pëlcit, kam e eksplodu. Sa ma herë që të filloj me të bëtë demontimin e saj, do të rrujmë shëndetin tonë. Prandaj është mirë të ushqemi shëndetshëm, të bëjmë aktivitete fizike, edhe besoj që kjo do të na shpërblehet në një shëndet mirë. A nuk e kemi amanet prej Zotit trupin tonë? Do ta mbajmë trupin tonë. Në vetëm një trup i shëndetshëm, mundet me pas një shpirt të shëndetshëm. A nuk ju urren Zoti barkëmbëlajt? Zoti se urren krijesën e tij. Mirë po, Zoti u rrenë shprehin ton që rrisim barkun, për asyje se në atë bark të madhë është numri më i madh i rreziqeve për një shëndet të dopë, për një rrezikim të shëndetit. Më duke të është hadithi Muhammed, se të është adhune pak si hoqë, ku fillu të bëna, është që torba më e keqës që mundit me mbush i birja ademit është barku. Lukëthi. Qëka të hajmë që si jemë? Qëka të fusëm? Fusëm ushqim të shëndetshëm, kemi me qenë të shëndetshëm. Marëm ushqime bërlog, bërlog, po thëmë, me plot kuptime e fjale, se ushqimi mirë nuk është bërlog. Pa ato të damë shmet janë bërlog, atër do të kemi një shëndet shumë të likështë. Po, doktor, gjitha këto që po përmendën, sigurisht se janë, se të themë, këshilla për të mbajtur trupin në kontrol, por ako ndë një këshill e cila i përmbledh të gjitha këto, si ta kontrollojmë trupin tonë që në mënyrë të mos na dalë jashtë kontrollit, mbi pesha ose nën pesha, po të jemi stabil? O bre, zonë, gjithmonë e lypëm një rrugë të shkurt, pak si shkurt se jo për gjë, po rrugë të shkurta nuk jetë bashkë dhe gjithmonë ato të qëllumet. Mirë po, më përgjithsi, po thëmë, të ushqemi shëndetshëm, të kemi kujdes çka po fusëm në lukthin tonë. Mos të teprojmë, se dhe ushqimet e shëndetshme nëse teprojnë janë të dëmshme.
Ne edhe ujt nëse pim tepër, shaktohen dame shëndetësore shumë serioze. Prandaj, ti zbatojmë që ato këshillat para 15 shekujve. Ha, mos të tepra. Kur mos ullë me angër ushqim, nëse si e juritur. Kur të ullësh me angër, ha me një mas. Pi me një mas. Ban aktivitet fizik të rregullt, të përditshëm. Unë jam i bindur se kur problemi s'kina me pas të kësaj natyre. Edhe ato të faktorit genetik, ndikimi faktorit genetik do të zvoglohet. Po edhe ndikimi faktorit patologjik do të eliminohet, nëse ushqehemi shëndetshëm. Ndërka që sa i përket natyrës, a ka natyra ndë një rol, apo ndë një ndikim në këtë, në tërë këtë proces, qëfar roli luan në natyra? Shumë të madhë. Ke fjallë për natyrë, gërmim, shumë në Prishtinë kemi. Shumë ka ndikim të madhë. Une një pytje shpesh që më bëhet, a është ma mirë të bëjë aktivitet fizik në qendrën e fitnessit, apo në natyrë? Tash, dyjat i kanë edhe përparësit edhe mangësit e veta. Mirë po, une gjithmonë ja përparësi zhvillimit të aktivitetit fizik në natyrë. Aja të lidhë me ambientin. Aja të lidhë, nuk jemi na të betonit, na jemi të natyrës. Aja të lidhë aje gjelbrimi të ndikon në relaksimin e trunit. Vrapimi ta largon qatë stres që akumulohet gjatë ditës, qatë ngarkes në tru që akumulohet gjatë ditës. Pasaj është dhe ajri pastër. Në që ta këto janë që unë mendoj që aktiviteti fizik pa tjetër duhet të ba. Nëse gjellet ku është ma mirë që kje dy mundësit, kur tipet mundësia gjithë se si aktiviteti fizik bënin në natyrë. Po, atër kur s'ka mundësi në natyrë, edhe në ambjetin të mbyllora mund të ba. Çdo ambient i mbyllur, kushtimisht po them çdo, besoj që shumica tyne i kanë filtrimin aerosjen e mjaftueshme. Kështu që është mirë të bëhen aktivitetet fizike. Në fund të fundit, kur s'ka shi, bën edhe preshër. Po, doktor, dhe gjatë përgjigjes pak më herët thotë se po thuaj se gati jeni bërë sikur hoq, sepse i përmendë 2-3 hadithe dhe tani përpara vetes e kemi edhe një hadith që duhet t'ju pyes në lidhje me të. Ushqimi i përgatitur për 2 është i mjaftueshëm për 3. Si e komentoni këtë? Unë bashkë këtë hadith në librin tim Nutricioni dhe Sportistët e kom shkruar aty në fillim. Ushqimi i mjaftueshëm për 2 mjafton edhe për 3. Po ndoshta për 4. Kjo lidhet me atë parimin që kur mos e tepra, edhe në ushqim mos e tepra. Ne kem nevojë për nevojat trupore tona, ka nevojë për ushqim gjatë një racioni, aq sa të mban grushti dorës, shuplaka e dorës. Çka të marrë më shumë, veç e kemi tepru. E kemi marrë, është shumë interesant një shkrim e kumpa, në një piramid, dikun po shkrujka, ndikun e gjepte në një piramida po s'po diku, po shkruj kje që në këtë ushqimin që ke hangër gjatë jetës, 1/3 ka qenë e jotja, në 2/3 të tjera ka jetu e mjekujt. Do më thane këtë e pru. 1/3 ti ke jetu, në 2/3 tjera ka jetu mjeku që të ka trajtu smundit e tua. Për këtë arsye hadithet në kom qef një përmendë. Se krejt ato, aty është burimi i shëndetit, aty është burimi i jetës, në Kur'an dhe në hadithe. Nuk ka shkencë që se gjenë burimin aty. Nuk ka shkencë, e pse mos i përmendën. Pa edhe ajo, për shumë, edukimi i fëmijët 20 jetë para semetin, ku ti shkërmendja për këta. Qëfa filozofie? Eduko vetë. Kur të batë si fëmi, kur të rritësht, ti kime eduku fëmijën tanë. Si edukan? Me fjalë, po, po para fjalës eduko me pamjen tënde, me gjestet tua. Se nëse ti del me 120 kg, 130 kg, e i thu fëmijët, mos ha këto, mos bë këto, mos bë këto, ai mundet me të pyet, po ti ka i morë këto kilogram. Për këtë arsye është mirë që të ndikojmë në vetën tonë, të edukojmë fëmin, që në të ardhmen këta fëmijë kur të rriten të kenë fëmijët e tyre të shëndetshëm, të kenë mundësi të edukojnë fëmijët e tyre. Domethënë të lajmë një trashëgimi se si duhet të jetojmë shëndetshëm. Shumë rre punë thjesht, mos të teprojmë. Edhe kena me kursyen këtë krizë, që bajegi është një krizë, veç na jemi na pajtohemi me shumë çka, edhe me pak sende, po kriza si krizë është bajegi e madhe. Edhe këtu tek ne. Mirë po, kena me kursy më shumë. Edhe në shëndet, ma pak kemi vizitu mjekët, pa edhe në gjana ushqimore,
Nëse ki 3 antar, ti i ushqen me qatë ushqimin sa i ke shpenzu për 2 antar, kështu që besoj që kursimet do të jenë shumëta. Po, pa tjetër, ndërkatë shpër mbi peshën, po them, a mund të logaritet si bazë e cila e favorizon lajmërimin e shumë smundjeve, pra, nëse ti kush është në mbi peshë, me dhe mos, dhe dhe më rrëtë. Unë në fillim, thash që nën pesha e ka një fund shumë të keqë, në zakonisht përfundon me vdekje. Mbi pesha shkon me problemet shumëta, qoftë rritje e shtypjes së gjakut, e cila vjen si pasoj e mos funksionimit të rregullt të sistemit kardiovaskular, e ndyrosja e të gjakut, pastaj sistemi urinar, dhaj dështon gjitha këto, pastaj shkojnë problemet e mëlqis, shkojnë problemet intelektuale, bind proceset intelektuale, lajmërohet smundja e sheqerit, lajmërohet problemet e ndyrës, lajmërohet problemet e njyjeve, pra osteomuskulare, problemet e të shumëta që favorizohen nga mbi pesha. Kështu që ka të marsh, përveç ati epshit momentatet të ngronë, që e knaqën vetën me tepric, asë një benefit, asë një të mirë tjetër se ka të ushqyrit e tepërt, të ushqyrit jo të shëndetshëm, e që si finali kësaj vjen mbi pesha. Po, doktor, zakonisht në praktikë, në jetën tonë, shohim se shumë njerëz pyesin madje edhe vetë ne, se për shembull a kemi peshën ideale në llogaritje me gjatësinë, me moshën, me gjininë, dhe ta shohim si për llogaritet kjo pesha ideale, si duhet të jetë matjet dhe cilat janë do të thotë sasitë që duhet arritur. Ka shumë tregus, ka shumë ekuacione, shumë formula mbas të cilave preferohet të llogaritet pesha ideale. Asnjëna prej tyre nuk e ka saktësinë 100%. Asnjëna prej tyre nuk e ka. Formulat janë të shumëta, po unë e mendoj që aty gjithmonë ka hapësirë të kalkulimit. Nëse kompjuteri, formula, mu më thëtë se e kam peshën ideale, për shambull, të marëm 77 kg, po nësë ndina mirë në atë peshë. Shë që unë e mendoj që pak duhet me bisedu me trupin tëndë. Ku je i aftë me kryu funksionet ditore mas mirëti? Ku ndihesh ti mas rahati, mas mirëti? Ajo është pesha ideale për ty. Pesha normale, të them, jo ideale. Pesha normale. Nuk mund të jemi rob një formule. Një formule, më thotë, ka që ki peshën ideale, mos të vizë për kësaj peshe. Jo, na e kemi lirin, na e kemi atë, s'po thonë tash vetë vendosje në kuptim partis, po atë vendosje na vetë duhet të bëjmë se ku ndihemi më së miri e cila peshë është për neve më e mira. Po bo se të projmë tash me peshën 100 kg-she, a pesha ideale është për shumë 80 kg. Edhe ajo është të prim. Se si e mirë. Mendon që e mirë si ke provu hala peshe normale ku duhet të ndihesh mirë. Unë e kam persona që, me të vërtet, mund të them lirisht, ma i randi që ka qenë të kund, ma shkut, ka qenë 178 kg. Në Kosovë. Ndërka që prej femrav, dikun 150 kg. Po, me një bashkëpunim të mirë, të ndërsjelt, kemi arritën që të nëbajmë ndryshime shumë të mdhaja. E të e mandej kur ka nërën peshat e ulta, ka pa thotë që e ku ju më kanë, une kur ma atjes këthena. Kështë që mendoj që ka formulat shumë ta, për shumë prej moshës 14-18 veqare, është lartësia minus 110, jenë 110, minus 110, 7 kg, është pesha ideale. Po, une mendoj që aty tash duhet të caktu një tolerancë, prej 70-80, lype ku e ndi vetën mas mirëti, aty ndalu. Kuptan. Po mos u bën rob një formule, që edhe e formule është në dzirë në bazë të një populatet caktume, po jo populatës tonë, se nëse veç dojmë orientu në drejtim, ne do të punojmë populatën tonë. Për shembull, tash jemi të punu në drejtim, tash para disa mujve është publiku një punim shkencor, ku Instituti Antropologjisë Sportive në Kosovë, në kuadër të institutit, kemi ba matje të 94.600 personave, prej moshës 6 vjeqare dhe moshën bi 79 vjeqare. Për çdo moshë i kemi të dhëmat, e këtu tash e kemi një pasqyrë, pse dhe kjo është aja 100%, se 100% është kur sa ma shumë, saksia më e madhe sa më shumë entitete që matë. Mirë po, dhe këtu e kemi një dhënë që si kemi pas kur një jetë. Moshën 6 vjeqare, qëfar është masia mesatare?
apo e kanë fjalët e shtatit tyne, apo çfarë peshë kanë mesatare, apo çfarë indeksit mas trupit kanë mesatare. E kjo është një rrugë në cilën po punojmë që të nxjerrim ato kriteret tona për popullatën tonë. Cilat janë mesatare tona, cilat janë vlerat tona mesatare për moshën e caktume, në bazë masisë peshës. Po pra, dhe me sa kuptova unë, nuk është pa tjetër që t'jemi në atë peshën ideale, si kur e përmendet t'jemi për shembull me peshë ideale 70 kg dhe të mos lëvizim, por mund të kemi... Të bëjmë një kalkulim, një lëvizje, një shmangje, nga pesha ideale dhe të pesha normale. Na peshë normale du të me lypë vetë. Pesha ideale, në për vetën të më përflasë, peshën ti ideale që mund përcaktohet në basë formulave, unë nuk ndina rahat, nuk ndina mirë. Do shta jo ashtë shëndetshë. Për këtë arsye e lypi peshën normale. Edhe unë edhe këto mendoj që kisha me i këshilu në dëgjus tonë, që mos bë në rob një formule, po të kenë mundësi të kalkulimit pa e tepru. Edhe është një shembull, nëse është 1.10, pesha ideale 70 kg, po e ka mundësinë e lëvizjes për 70-80. Ku të gjen vetëm asmiti aty le të ndalet, po jo në 100. Po, të ndalim edhe pak tek mbi pesha. Për shembull, shohim njerëz që trashësin apo mbi peshën, dikush e ka në pjesën qendrore të borkut, ndërkaq dikush në pjesën anësore. A do të thotë kjo se ka lloje të ndryshme të trashësisë po, apo si? Po, po, po. Është janë dy llojsh kryesisht që klasifikohen, sepse aty tash mes tyre ka kombinime të shumta, po është tipi android qendror, që është karakteristik për mashkujt, dhe tipi gynoid apo periferik, që është karakteristik për femrat. Tash edhe këtu para mendoj se si Zoti e bën atë balancin mes dyjave. Tek më i rrezikuar për shëndet është tipi android i mashkujve, pse mbërthejnë organet me masën dhe amore. Mirë po, e Zoti që letësi më njerë, se ma letë largohet kjo mbi pesh të këmashkujt. Ndërkash të këfemrat, shumë ashtirë largohet aje pesha, mbi pesha, apo këngullimi masë dhe amore periferike, që është prej belit e të poshtë, shumë ashtirë largohet, po tjetër në anë ka atë letësimin se ma pak është rrezikshme për shëndet. Po, ndërkaq sa i përket fitnessit, a luan ndonjë rol të rëndësishëm në këtë proces, a ndihmon në përmirësimin e peshës trupore? Patjetër, patjetër, fitnessin po e marrim aktivitet fizik. Dhe aktivitet fizik paksa më të kontrolluar, paksa me pajisje të ndryshme, ku shkohet në forma të ndryshme ngacmimi i pjesëve të ndryshme të trupit. Fitnessin unë e preferoj që të bëhet një ditë po, një ditë jo, ndërkaq pjesa tjetër, pjesa ku nuk kemi fitness, dita kur të bëjmë fitness, të mos rrim para televizionit, mushtrimi këtyr filma, po të bëjmë ecje, ecje të shpejt, edhe aktivitete fizike, rekreative, tjera, çfarë të kemi në dispozicion me bo. Mirë po, fitnessi është një mjet i aktivitetit fizik, për mes të cilit mund të kontrollojmë peshën trupore, mund të tonifikojmë masën muskulare, dhe mund të, s'po thëm të ashtë, eliminojmë problemet të cilat kemi pas me vitet tana të nëzajmë të këboshti kurrisit, po sigurisht se do të në mundësën të menagjojmë atë problem shumë letë edhe problemet dhimbjet i minimizojmë. Po, mirë po të ashtë do të edhe një informata, ja? Se sa ndikon një aktivitet fizikë në qëllimin tonë, se aktiviteti fizik mund të zbatohet për shtimin e peshës trupore, për largimin e peshës trupore, apo për ngritjen e performancave të sportistët. Tash, sa ndikon kjo aktivitet fizik të këne, mbaret nga disa faktorë. Është intensiteti i aktivitetit fizik, në qëfar niveli po bëjmë, në qëfar ngarkesa qëfar niveli po i bëjmë. Nëse ne stërvitim, dikun 80%, 90% të frekuencës maksimale të zemrës, e kam shumë raste, bat ujë, skuqet, lodhet, pse po du me unë pesh, ajnë atë mjë nuk e shkrin masën dhe amore, shkrin shumë pak, dikon rrëth 15%, 20%, masat dhe amore merë pjesë në proceset metabolike, energji dhanse. Po nëse bën stërvitit, në një intensitet ma tullë, 60-70% frekuencës maksimale të zemrës, atëherë këtu dejnë 85% shkrien ndyrnat në qatë aktivitet fizik që banë. Mandej frekuenca, sa herë po bën aktivitet fizik. Kulumtime të regojnë që një herë një javë nëse bën aktivitetin fizik, ka të mira për shëndet.
Po, e mirë është 3 herë një javë, po optimale, mendoj më e preferueshme, unë mendoj që të bëhet aktiviteti fizik çdo ditë. Ecje, të pak në çdo ditë kemi aktivitet fizik. Kozë gjatja. Nëse bëjmë një aktivitet fizik dhe jemi shumë të ngutshëm, 10 minutë, 15 ma shumë së pëmujnë e halla me bë, atë na shumë e kemë probleme shkrim masën dhe amore. Se deri në 10 minuta shkrijet vetëm karbohidratet, shëqernat marim pjesë që ato proceset që na japin neve energji. Mirë po, kër e detekton truri që ushqimi ti i vetëm shëqeri po humb, i blokon djegën e shëqernat dhe i fut në proceset metabolike i ndyrnat. Shtu që për këtë arsye preferot që aktiviteti fizik, i lojt, aerobik, kardio, të zgjatë të paktën 15-20 minuta e ma shumë. Edhe koha e zbatimit e aktivitetit fizik. Nëse dëshirojmë e humbë peshë, mi kështemi qenë që aktivitetin fizik të abojmë para dite dhe pas dite. Nuk kemë kohë, veç një herë në dite do të me bëjë aktivitet fizik, atër të bëhet në orët e pas ditës. Për arsye se metabolizmi njeriut, metabolizmi është sasia e nevojshme energjisë për mirëmbajtjen e proceseve tona vitale në organizëm. Ajo në orët e pasdites bie shumë ulët. Dhe çka hajmë depozitohet në masën dhjetore. Po nëse e bëjmë aktivitetin fizik në orët e pasdites, do të rritet metabolizmi ynë, edhe ne gjatë natës pushojmë, po vazhdimisht do të djegja energjisë e ndjenjë do të jetë në një nivel më të lartë. Po, përderisa e përmendet, do të thotë se janë dy mundësi të them ta ushtrojmë në palestër apo të dalim në natyrë, ose të bëhet paradite dhe pasdite nëse ka mundësi dyjat, ose vetëm njëra e rekomandoni pasditën. Por a duhet të kemi këtu edhe ndërlidhje me ushqimin, për shembull me kohën kur ushqehesh? Sa kohë pasi të ushqehesh apo më një herë apo si? Po. Po janë disa rregulla, nuk guxon me hyrje në aktivitete fizike me luks të zbrazët. Pa tjetër duhet, nëse bën shumë herët aktivitetin fizik, të paktën haje një apo dy banane, apo bën një cornflakes, apo drithra, apo heqë kuzar një përshashme me qka do që hotë bëne, po jo të sasi të epërt. Veç le të ketë lukëthi me punu, se i vynë organizmit, se ta natën, truri djekë shumë, organizmi djekë shumë energji, dhe shpenzohet nivelli i shëqerit. Këto ndihmojnë u rikthy nivelli i shëqerit në gjak, në vlera normale, mënyrë që të bëhet aktiviteti fizik. Dikon varësisht të qëfar ushqimi hajmë, është fjallat e ushqimet paksa ma të forta, dikon 3-4 orë pas racionit të ushqimit preferohet bëhet aktiviteti fizik. Ndërkaq pas aktivitetit fizik, dikon 1-2 orë mund të mirët ushqimi në sasi të moderuar, në sasi të kontrolume, jo të tepërt. Po, në regull, ndërka që jemi dëshmitar që ditët e sot me mjekësia pra ka përparuar dhe tani po bën edhe operacionën ndërhyrje kirurgjike, them, po, për largimin e mbi peshës. Sa është e pranueshme kjo në mjekësi dhe si e komentoni këtë? A është pozitive apo negative? Po? Në raset posaçme, nuk ka tjetër rrugë dalje, atër kjo është arsyshme. Po, unë e mendoj që ne duhet të parandalojmë, shumë ma herët kemi kujdes, mos të lajmë vetëm me arë në argjendje. Shohë disa emisioni, njerës 200-300 kg, që shme humbaj peshen. Aje aktivitet fizik së mundet me ba. Të aje duhet pa tjetër me hy, me ndërhyre kirurgikale, me largu sa ma shumë që është e mundur masët djamore. Mirë po, problemi është pse e ka leju vetën deri në atë gjendje me ardhë, kur ka mujtë shumë ma herët. Nëse jo fillimisht pa e arritat në bipesh, po kur ka fillu të amërë në bipeshën, është do ashtë të alarmohet më herët, të stopon, të kontrolon peshën të trupore. Pasaj, kemi, në këto raste mund të arsituat, po jo për që po shkoj, po e ngushtoj lukëthin, pëse s'po du, ose po e prej, po e përgjysmoj, pëse po du në me hangrë satë muj, mos me luftu që atë epshin e të granunit, edhe s'po du me shtu peshë. Do të pakës më një, maj mirë është një naturale më trajtu këto gjana, po kur nuk mund është një naturale, atë edhe forma tjera e në të jume. Po, dhe prej formave naturale apo mënyrave që po i përmendni, sigurisht janë edhe çajrat e ndryshme dhe medikamentet, por të cilat nga njëherë janë sebep apo shkaqe që humb peshë në mënyrë drastike apo them në mënyrë të shpejtë. A është normale për shembull për 2-3 javë të humbet një sasi e madhe e peshës? Mjekësia preferon
Humbjen e peshës mbrana mujit prej 1-5 kg. Mbrana mujit. Pra jo më shumë. Jo, mbrana mujit 1-5 kg. Kjo është individuale, po tash te dikush mund të peshkundë, është edhe 2-3 kg është më shumë, po është preferuar që kjo është ajo humbje kur humbet pesha pa u rrezikuar shëndetit. Përndryshe, çdo humbje shpejt e peshës rrezikon problemet shëndetësore. Po, lumtimet po të regojnë që dikon 87.5% persona që humbin shpejt peshën, mrena vitit jo që e kthejnë peshën e tyre, po shtojnë peshë, krasu me gjendin e parë fillestare që kanë qenë. Për këtë arsye, mbi peshën, ti nuk e ke marë për një avdit që të hupsh për një avdit. Ata e kemi muj, vitet tana, andaj duhet pasë kujdes që dal nga dal, qëllimi është, për shumë të kërën qendrën tonë, i pën këshila nutritive, të cilat duhet të zgjasin 6 plus 3 muj, 9 muj. Qëllimi është me ba edukimin e klientit, se si duhet mu ushqy edhe mu hidratu me marë lëngje, pra një të shëndetshme. Edhe peshat humbe dajnë nga dajnë, pa u ba qregullime qoftë në nivel të lëkurës, që kanë shumë rëndësisaj për këtë estetikës, apo në mbrendit të organizme që kanë shumë rëndësisaj për këtë shëndet. Po, doktor, sa i përket konsumimit të pemëve dhe perimeve të ndryshme, a është më mirë të konsumuan ashtu si qanë, si pemë dhe perime, apo të shëndërruara në lëngje të ndryshme? Mirë, mos harrojmë aty të qaj pak të mbeta bosh, ma vorë, okay. Po këta është këtë të pemët, nëse e merë të shtryllur, varianti maj jo i favashëm është nëse e merë në disa lëngje të blemës, po hi me folët me emra, po që ndoshta veç konservansa e ngjyrosje ka rregullim të shijes, po jo materi, tamam substancë të pemës. Jo lëng i pastër. Jo. Po nëse ti e merr shtryll pemën, e përdor lëngun, është shumë mirë. Po nëse e han komplet pemën, e merr edhe atë mbetjen e saj, kjo është edhe më mirë. Për arsye se ti përveç lëngut ke marrë edhe fibrat. E fibrat e shumë materi tjera ushqyse që janë rënda, janë shumë të rëndësishme për rregullimin e traktit tretës. Çdo person që ka probleme mbi peshë, shumica e tyre kanë probleme me jashtëqitje. Për arsye se ushqimet e çrregullta, ushqimet jo të shëndetshme që i konsumojnë, kanë shumë pak fibra. Dhe ato e dembelojnë traktin tretës, dembelojnë zort. Edhe në jashtëqitja fillon të rallohet, mos tjetë e përditshme, të bëhet një ditë po, një ditë jo, në 3-4 ditë, dikur fillon një javë, edhe ku këtë mendojnë se është normal, nuk është normal. Se ato fekale që mbështen në organizëm, toksinat riabsorbohen në organizëm, edhe i ullin imunitetin tënë, të ngacmojnë shëndet, të ullin shëndetit. Ishin të qajnat edhe materjet ushqyse. Këtu e kishe fjallën sigurisht për shtesat ushqimore. Ndëgjoj. Shtesat ushqimore, suplementet, shtesat ushqimore janë të arsyeshme më përdor vetëm në rastet kur kemi mungesë të mikronutrientëve. Atëherë ato na nevojitet me i rivendos mikronutrientët e kemi vitaminat e mineralet, me i rikthy mungesën e tyne. Në asnjë mënyrë nuk preferohet, prapo e theksaj, në asnjë mënyrë se kemi shumë që po bim viktime të tyre, nuk preferohet që suplementet ose shtesat ushqimore të na zaventsojnë një racion ushqimor. Do të thënë makronutrientët, proteinat, karbohidratet, yndyrnat, në asnjë mënyrë. Ato kanë arsyeshmërinë vet, vetëm nëse kemi ulje të vlerave të vitaminave dhe mineraleve. Sa i përket çajrave, o shumë interesant, kemë loj qajash. Të nasit përmendet qaj, kemë fjallin të qaj zi, qaj rusit. Mirë po, kemë edhe ajo shumë i mirë. Po kemë shumë qajra të ndryshëm, të cilat në ndihmojnë të këmbi pesha me ngrit metabolizmin. Për shemëll, qaj zi, qaj gjelbërt, e rrisin metabolizmin. Magdanozit, qaj e rrit metabolizmin njeriut. Po të njëjtën kohë qaj magdanozit e pastron dhe mëlqin, nëse ka diamosje. I luftojnë infekcionit urinare, shumë ka të mira. Hibiskusi, i luftojnë kolesterolin, po e rrit, po ashtu metabolizmin. Qaj hithit, po ashtu ndikon metabolizm, jep hekur, po edhe i luftojnë infekcionit urinare. Shumë qajna, por qaj kantarion, probleme shëqerke, me traktin tretës, për qaj kantarion.
Po gjithmonë është me rëndësi që çajrat të kombinojnë, të mirën lloje të ndryshme. Jo tanë një javë ditë po pive çaj rusi, çaj zi. Një javë ditë po pive çaj gjelbër pukate. Të çaj gjelbër duhet me ditë sa po merr. Dikush prind ka 3-4 gota, o shumë. 2 gota 250 që sa dush. Do të thonë pas një ditë. Në ditë apo? Po në ditë. Se nëse unë këtë thamë sa të është e mjaftushme, tu njësë nga tradita e lindjes, Japonia e Kinë, të cilë të konsumoj, edhe ata kanë dikun 5 filxana në ditë. 5 filxana në ditë, filxani ty një ka 100 ml. Në thonë i bjen 500 ml. Tek ne nuk shkojmë ata filxana, në shkojmë gotat maja, 250 ml, 2 qaja, ki mjaftushme. Në fond është safia barabartë. E mjaftushme është. Po do të kushtu rëndësi që të miren edhe qajna tjerë, se ne nuk kem nevoj ishë për një loj qajt, kem nevoj për shumë lojt qajna. Po përshka se efektet e tyre ishin të ndryshme. Po, është interesant një thënje e vjetër kinesë është, ma mirë 3-4 dit pa buk, se një dit pa qaj. Ashtë që japin rëndësi, edhe ka rëndësi qaj, në mirë bajtë në shëndetit tonë. Po na prapë po këthemi të hadithet. Me hadithet kem që mëngjezi, kur qosh mëngjes, jo per kafe, ose një cigare, ose me her ushqimin haje, pije një, dy gota uj, një liman, një mjalt, kështë me qenë fenomenal. Edhe lene ma që shumë kombinimet të ndryshme mund është me ba. Një qaj, letin e 2-3 gota, pëse trupi ka nevoj më hidratu, me marë sasit me aftush me t'lanqeve. Mbi 50-55% të këtë rritë trupi është uj, të këfëmit që mbi 60-70%. E pse të largojmë ujën? E pse mos të marrim sasit mjaftushme? Dikush thotë sa kishte me qenë sasia mjaftushme ujit. Tre gust ndryshëm ka. Disa thonë 8 gota, 10 gota mrena ditës. Disa japin 2400 ml, për femra shkon dhe në 2000 ml, 1900. Mirë po tre gusti, maj mirë është 30 ml për kilogram peshë trupit. Në rastet kur nuk bën aktivitet fizik. Nëse bën aktivitet fizik, shtoja 10% të peshës tënde, edhe ki sasit mjaftushme për hidratim. Po, i përmendët kalimthi karbohidratet, duhet a di sa janë të rrezikshme konsumimi tyre në mas të tepërt, se zakonisht ne shqiptarët karbohidratet. Karbohidratet kemi është një temë e posaçme. Karbohidratet, nëse marrë me këshu përshqindje në ushqyshmërisë mrena ditës, dikon 50-55% të ushqimit duhet tjetë karbohidratet. Duhet tjetë për karbohidratet, për sheqerën. Po shë jo sheqerë të barë dhe... Po, karbohidratet i kemë komplekse. E kemë midonin, e kemë milin, e kemë patatet, e kemë orizin, gjitha këto, e përbojnë që ato. Ndërkaq, dikon 25-30% mund të shkojnë yndyrna. Edhe dikon 15-20% shkojnë proteina. Do në thamë, përqindja më e madhe koncentrohet në karbohidrate. Një hullumtim është bërë tek indianët e Amerikës, edhe një fis e kanë hullumtu, pëse ai nënë, ai të tanë të kohën vrapime. Prej fisit në fis të vrapu. Edhe kanë pa ushqyshmërin e tyne, mbi 75% kanë pas karbohidrate në ushqimin e tyne. Karbohidrate nëse konsumohen sasit mjaftushme, kanë fibra në sasit mjaftushme, edhe do të ndihmojnë përveç të kemi një shëndet mirë, do të parandalojnë lajmërimin e smundjeve të shumëta në ndërto e smundjeve malinje. Po, në regull. E përmendëm krejt në fillim atje çështjen e ujit, se gjatë ushqimit a duhet të pim ujë. Si është harmonizimi mes ushqimit dhe ujit? Nëse mund të njëherë pas çfarë? Ne thash në rastet kur kemi ushqyshmëri mjaftueshëm të langshme, një është që mjaftushëm të langëshëm, ajo do më thanë që hatë me lukë, gjela, atëherë 15 minutë para, gjatë ushqimit, gjysore pas ushqimit, prapo e përsëris, nuk preferohet të konsumohet uje. Ka raste që unë ku pas të rasmi me ndëgju, edhe me më të regu klientët e mi, që veç gjatë uje të dikun rrët një ditër e pinë uje. Gjatë ushqimit, një ditër uje pinë, kapim, nuk banë është. Uje duhet të shpërnda. Nëse nevoja tua ditore për uje, janë dikun 2 litra e gjysë dhe në 3. Aja sasi e ujë duhet të shpërndaj gjatë tërë ditës të andë kur je aktiv. Po jo, për, i kam nevojë 3 litra ujë, po për 3-4 orë pipi edhe unë e kryva për 24 orë. Jo, pse jo? Pse aty rritet niveli lanqeve në organizëm,
aktivizohet jo sistemet detektuese në trunin tonë që detektojnë që ka lëngje tepër në organizëm, aktivizohen sistemet për largimin e lëngjeve të tepërta. Edhe ti kemi largu pra përmes urinimit, ndjersitjes apo jashtitjes, kemi largu sasinë e tepërt të lëngjeve pa arrit të ruash apo të bësh hidratimin e mjaftueshëm të organizmit apo ngopin e organizmit me lëngje. Kjo është ajo që ushqimi edhe lëngjet duhet të shpërndahen gjatë ditës kur jemi aktiv. Po, doktor, përderisa po flasim për ujin, unë kam një problem personal që uaj për veten time, do të thotë se kam probleme konsumimin e ujit, e ndoshta edhe dikush prej dëgjuesve ka problemin e njëjtë, kështu që të përfitoj unë dhe ai. Kam problem me pirjen e ujit, nuk pi ujë shumë gjatë ditës dhe nuk ndjej nevojë për ujë. Do thotë nëse dua të pi vetëm me zor. Po, kështu që nuk është punë zorit, po shpërndaje. Për shembull, nëse ke sa kilogram ke eksën? 80. 80, 2400 deri 3200 ml. Mbi 2 litra gjysmë ditë do të më pi. Jo vetëm ujë. Ujë e ke edhe supën. Lëngë e ke edhe supën që pin. Lëngë e ke edhe çajin që pin. Edhe këtë lëngë që na madhe mua, dhe kjo është lëngë që e pim rënda ditës. Mirë po, duhet pa tjetër nda në gjatë tërë ditës a aktiv, aty ki dënatora, trakatënatora aktiv, aty është mirë mu shpërnda. Edhe ato shkojnë shumë shpejt. Gjdo dy orë, një gote, për qaj, i kombinojnë format ndryshme, po mos prit s'kom djenin e pirje, s'kom etje, edhe tash do të me pi ujë. O shumë interesant se etja lajmërohet, shurja etjes, apo etja lajmërohet kur ti humb më shumë se 1% të peshës tënde e lëngjet prej trupit tënd. Në momentin që i ke kthy, e ke shu etjen, ti do të me pi edhe dy gota tjera më tepër ujë, për arsye se atëherë ke bë plotësimin e lëngjeve. Se edhe dikun 1% të peshës mangu tje me lëngjet në momentin kur të shuhet ndjenja etjes. Për këtë arsye mos u bazo fort në etje, mos prit etja me u lajmu, po praktikoj mbrëmja ditës sa kjo. Është mirë të filloj me punu pak me laps. Kaç kam nevojë lëngje me pi, mbrëmja ditës kaç kam me pi. Do kryj punën. Çat mbetësh mangut, ke rreziku. Po, në rregull. Sot po shohim se në treg ekzistojnë shumë produkte lloj shake për, do të thotë, për përmirësimin e peshës trupore. A preferohen apo nuk preferohen? Në thash pak më parës që shtesat ushqimore, ato shek, ato mjeta shek, bëhet çka merë, nëse ki këto të bleve të gatshme që e, ato e shtesa ushqimore që në bazë nutricionistikës, shkendë që mirët e studimit të ushqyrit të shëndetshëm, nuk preferohet në asë një mënyrë shtesat ushqimore me zanësu racionin e plot ushqimor. Ato mundën vetëm e plotësu racionin ushqimor, nëse kemi munges të mikronutriantve, vitamina, minerale. Në asë një mënyrë me zajnësu jo. E ato përzirje, të ashtë është arti gatimit, ti mundësh në format të ndryshme me ba përzirje në ushqimeve, me blurja, po në format të ndryshme, ajo është arti jëtë, se si ti dëshiran, apo vullnet jëtë, qëfar formën do me marë ushqimin. Po, nëse ke fjallën për shtesat ushqimore, që miren si shejk, apo në formën emrat të ndryshme, qëfar do që të kenë, ajo, nëse ipet dhe shqitet të thotë se me këti e zanësot një racion ushqimor, ajo është gabim. Ajo është gabim. Mundësh, disa veta me nën pesh shkojnë përdorin proteinat të ndryshme, ju japin në thojza proteinat pastra, edhe me shtu pesh. Një pun të kem të kjartë. Organizmin e njeriut, Zoti ka kriju me aftësi automatike, i cili merë aqë sa ka nevojë. Qka s'ka nevoj i qëtë jashtë, apo i eliminon format ndryshme. Proteinat, një jo sportist, ka nevoj për 0.8 dhe 1 gram për kilogram për shtrupit. Sportistat shkojnë dhe 1.4-1.6 gram për kilogram për shtrupit. Fëmijët dhe personat që ndërtojnë masë muskulare mund shkojnë dhe 1.8-2 gram për kilogram për shtrupit. Qka të merë ma shumë? Organizmi e shfrytëzon maksimalisht pjesën tjetër, ose e konverton në masë djamore, ose e eliminon përmes veshkëve, edhe damtohen veshkët. Po, në rastet kur po fryet trupit, se kum përdor, kom shumë tri, sidomos bin viktimi këtyne propagandave shumë të damshme,
merë proteina, këtë proteinë se të banë masë muskulare. Shumë është e vërtet e frynë. Kush pe frynë? Proteini në asë një mënyrë. Proteini është qenë masë muskulare aqë se ka nevojë. Po fryrën e masës muskulare e banë veprimi anabolik i hormoneve, të cilat njërë të mshëft janë në ato shtesa ushqimore, e prodhus të tyre fitojnë miliarda për tyne. Se ty, si egzam, kur ta pje këtë langë, ka hormone, ka me të zhvillu, më, në tjë moment në di një rrezik shumëri, e se përdorë. Po kur tam, kjo është një protein, ka me të zhvillu, që që ka i ka, në përshamë, kjo është zhvillu për i këtyne, ti keme lakmu, keme marë. Për atë personin atje që ka prodhu, është për nësi ty me ti marën paret. Që andohë me shëndetin të atës qakryt. A one kam shumë djemëtri, që e vinë kontrol të kone, edhe me që kam përdorë një kod gjatë këto proteina në thojzat pastra, e që vinë me probleme të veshkve, me dhjamosje të mëlqis, po edhe probleme hormonale. Me probleme hormonale. Qërgullime shumë të randa hormonale. Po, dhe doktor, një pytje që për unë kam pytje në fundit, dhe pas taj do të kalojmë në pjesën e dëgjuazve, përshkak se edhe ta kanë dërguar pytjet e tyre, si të bindim se çrregullimet e peshës trupore janë të rrezikshme dhe si ta këshillojmë njëri tjetrin, për shkak se ne çdo herë dëgjojmë këshilla që pa. Të ruhemi nga mbi pesha, por unë mendoj që mënyra më e mirë si të bindim popullatën që mbi pesha është e rrezikshme, janë këto emisione, çfarë po organizoni ju, çfarë po bëni ju, edhe media tjera. Se kur s'ka qenë vetëdijsimi më i natë, kur s'ka qenë angazhimi më i madh i medjave në vetëdijsimin e popullatës. Flas për popullatën e Prishtinës, nëse dalim gërmia apo tokbashqe, kemi me pa popullata të moshave dhe gjinive të ndryshme, të cilët dalin aktivitet fizik prej mëngjesit, prej shumica e falin sabahin e dalin me njëra, deri në orët e vonshme të natës. Ai ka 70 vjeçar. A është 20 vjeqar, a në 15 vjeqar, i s'ka rëndësi, apo print me fmi, me rëndësi është që jënë vetë disu për në ndikimin e aktivitetit fizik. Po ashtu në mendoj që edhe tek ushqyshmëria shëndetshme, këto emisione që ju i organizoni, që janë për të përgëzu, edhe media tjera, këto e kanë atë qelsin, apo atë ndikimin vendimtar, në vetëdijsimin e popullatës sot. Kem shumë nevojë me ndiku. Beson që kem shumë nevojë. Gjithçka është materializu. Gjithçka është komercializu. Edhe puna fast food, që të qashkë kemi, ato jo vesh të përfitoj pare sa ma shpejt. Kur kush nuk kontrolan që ka po shetë. Qa ushqimi po më shetë. Për shemull në përzirin, apo në ato hamburgerat, çfarë hamburgeri është vetëm masë djamore dhe mas pak të mish aty ki. Aty ka dhe është dhe masa djamore cila unë sa këmë dëgjuhën për rëndim asgjësot. Gjithë qka pos mishit? Po, veç mish aty ki mas pak të. Para me ndonë disa sugjuka për shemë, u takova një dit me një inspektor balkanik të shëndetsis, edhe po më thata, a ditha qka ka në qita sugjuka? Është një shtes ushqimore, me të regoj e zisa me një numër, se majta nëtë, e ajo tha është gjak i terën. Kur të therën kafsht, ja marin gjakun, e terën e bajnë si plohën. Ndë ato e shesit si shtes ushqimore. Që gjakun në islam edhe për një është indaluar. Normal, për gjitho person është e ndaluar, së është e shëndetshme. Ama ata nuk hupin. E eshtrat e tyre i bluin, edhe i përzin me qëto ushqimet e preparatet të sugjukës, çdo ushqime që i hajmë në shumë të raste, edhe i shesin. Kështu që të kemi kujdes, mirë, emisionet janë shumë të mira, mirë po besoj që popullata do të vetëdijsohet, ti kthehet çati në ushqime që kemi pas më herët. Dikush më pyeti tha, a dhe flis? Flija është qitë për para bash çdo ditë. Flija është qitë kur është dashmë nderoni mysafir. Po, po. Për ndryshe ushqimet e përditshme unë di më herët u shon para luftës, ti ke pas mundësi me zgjedhje në bukë tamam integrale të pastër. Tash ki shumë të ngjyrosme,
Sot e diçka, po diçka se kanë shien që kanë pasën për para. Unë e mendoj që mirë është nanat, matra tona, të gatujnë bukën. Ku ka ma e mirë se buka, ku ka ma e pasë se buka të cilën e përgatit vetë. E diçka që e di me qëfar qëllimi e përgatit atë ushqim, që që është mirë që t'i këthejmë ushqime të shëndetshme. Pak në vynë, do të kursejmë shumë atëpër, edhe materialisht, në gjepë kam fjallin, po edhe në shëndet, e shëndeti më ndaj në këthejt me kursim prap material. Po, përshka se së mundjet po kushton. Pa tjetër, po, që do të s'kjim resa, mu s'mu, që do të mundje po të kushton, që që ma mjetë e kemi shëndetin i vetë. Po i harrojmë dhe dhimbjet, kur po do të në shku me pagu. Qka po, normal që po, sot gjithë shka është ba me pare. Ska ma ba pare. Për qatë arsye, a, të ushqemi në qatë një të tretë në ushqimit jetës që e kemi, si kur në të piramitën që shkruat, e t'i largojmë ato dy tretën në cilat jetojnë mjekët. Po, doktorën të falenderoj për këtë pjesë të parë të emisionit, ne do të bëjmë një shkëputje të shkurtër, do të dëgjojmë një ilahi dhe pastaj do të rikthehemi me pyetjet e dëgjuesve. Ndërkohë që dëgjues të dashur, edhe një herë ju rikujtoj numrat tonë të telefonit 00414458993 apo për me Skype Radio Pendimi ose të na shkroni mesazh në rubrikën dërgo mesazh. Jemi pra së bashku në emisionin tonë Këshilla Mjekësore me doktor Agron Recepin, i cili është nutricist sportiv i specializuar, dhe tani dëgjues jemi rikthyer tani përsëri këtu në studio ku jemi së bashku me doktor Agron Recepin dhe pa humbur kohë kemi pyetjen e parë që do t'a lexojmë për sot. Një motër nga diaspora shkruan, kam një pyetje si mundem me largu peshën e tepërt. Po lidhe me këtë në dhe më bajegi disa skjarime, po i përsërisëm disa për tyne. Pesha e tepërt, nëse hidratohesh si duhet, merë sasit mjaftueshme të lëngjeve, dhe në mëngjes kur të zgjohesh, nuk shkon me njëherë ushqim me hangër, po pin 2-3 gota të paktën, ujë, nëse heqë kurgja, një limon, një lugë njërë të mjafton, një lugë dvogël kanelë nëse qëtë, dhe e është fort e mirë për shkririn e masët dhe amore, unë mendoj që pasaj me një kujdes tjetër në ushqim, shpërndaj e ushqimin në 3 racionit plota plus 2 shujta, se nëse 5 herë shumë është interesant, hanë ushqim shpesh, humë pesh, po gjithmonë të i respektu që ato këshilla që përmendëm ma herët, mosa kur dhe sa të ngopësh, pasaj për ty pjesë ushqimin të kushtoj rëndësi, dhe tjetë 20 sekonda, po 32-35 herë, merë ushqime pak ma të forta, kur mos shko në ushqimet e buta, edhe aktivitetin fizik dhe tjetë i regullt. Bëni këto, besë që kime pa sukses. Për qajna, oriento pak të kë, prej orës 12 dhe në ora 5 mundësh me pi, kur dush, qaj të zi, gjelbërt, në mëngjes mund është me pi qaj hithi, majdanozi, gjatë ditës kantarion. Bon, letjet kjo se tash s'po mujme folë në këtjojnë përmërsh pa e ditën në përbërin e trupit tatë. Po, letjet aja zgjedhja jote, po me një këshilë që qajra do të pi pa sheqer. Po, në regullë, falemderit për përgjitje, e kemi tani një telefonat të cilën e pranojmë. Selamu alaikum. Përshëndes juve dhe një ku në studio. Dhe ne ju përshëndesim, po? E kam një pyetje, i ke kam djalin 2 vjet, edhe po mi dolin si lyrë tha fëtyrë. E ku posto të mjeku, po këta më kanë thonë si virus. E di shta me vjetë mjeku me se kone i sen hoë, nuk përdi. Ja, dhe gjë, virusi nuk vjen prej hes, virusi mundet në lajmru nëse kanë thonë që është virus, edhe pse virusi i shkakton ato lytha, mundet më lajmërua në rastet kur, në vërtet me pas sukses, në rastet kur bjet imuniteti. Por si do qofë, mendoj që kjo është rast për pediatrin, duhet të konsultu pediatri, dermatologu edhe e gjejtë gjithën e këti problemi. Nuk është ndonjë problem qëtësus, konsulto me ta dhe besoj që do të gjenë gjithën e duhur. Faleminderit, Allah ju shpërblet. Amin. Allahumma amin, selamu alaikum. Ishte pra kemi një dëgjuese, ndërkaq ne kemi edhe një pyetje tjetër, vazhdojmë. Selam aleikum, jam një nën 30 vjeçare, po jam nën peshë, tash i kam 52 kg, elhamdulillah nuk jam e smur asgjë, por kam qenë kështu gjithmonë, thot e kam gëlltit ushqimin, shumë. Që kam kishit preferu për shtim peshë, ju përshëndes, Allah është të bleft. Mirë, pesha prej 52 kg, po e di lartësit sa e ka,
trupit, po 52 kg nuk është një nënpesh rrezikshme. Kështu që këto me një kujdes në ushqim, ushqimi duhet të mirë minimum 6 herë në ditë, 3 racione të plota, 3 shujta. E ki shumë letë gjatë ditës, tash cereala po kemë për mashallah sa të dush, kështu që gjatë ditës me mujtë me hangër dikon prej 50-100 gram, një ditë arë, një ditë ajtia, një ditë badem, një ditë rushterot, me pa kombinimet të ndryshme, e që aja është një grusht që haat shumë shpejt, të ndihma në shtim të masës trupore. Po ashtu, ushqimet për juve duhet të jenë sa ma shumë të formës së lëngët. Edhe nëse në mirë është bëhet edhe aktivitet fizik, po aktivitet fizik i cili bën sforcim të masës muskulare, e pas taj në brenda 20 minuta, 30 pas në ndërprerjes e aktivitetit, duhet konsumue për shembull një jogobela, kosmi fruta, apo tëmbël me çokoladë. Është e mirë se këtu, kjo është koha më e përshtatshme e ushqyeshmërisë së muskujve. Po sidoqoftë, mirë është të bëhet një kontroll të shifet si është gjendja e vitaminave, mineraleve, e mandej të bëhet një këshill nutritive, po ashtu të bëhet matit e trupit shifet se çfarë gjendja është, çfarë kompozicioni ka trupi juaj, tipën këshilla nutritive të për cilët gjendja. Besom një që 52 kg është një peshë jo shumë e rëndë, se kom pas përvoj me 26 kg, 27, 30, kështu që 52-shi, besoj që nuk është ndonjë problem me u trajtu. Vetëm duhet të marrë këshillat adekuate, bëhet kontrolli adekuat në kohë caktuar edhe të përcillet. Jo, mora një këshill, më nuk po bëj kurfar kontrolli, për arsye se mundet organizmi mu adaptu edhe të mos vjedhë tek realizimi i qëllimit. Po nëse bën kontrollet e rregullta, nuk ka zhgënjim. Nëse nuk ka shtim të peshës, duhet lyp faje. A është e këshillat që ju është dhënë, apo të mos zbatimi i tyre për jush. Për këtë arsye, këtu është mjetë mos pjetë ja e faje jetim, po të gjindet dhe të trajtojt si tot. Një dëgjuse tjetër nga Zvicra thot, Allah i shpërblef për këtë emision, unë e kom djalin 10 vjeç dhe luan futbol, thot, por nuk mundet me vrapusit të tjerët, më pak ndjen dhimbje, thot, ndërbri. Dhe shpesh i prishet goja, kështu ka thënë, që ka mund... Ndëgjëm, aja ndërbri është një problem që të shumë sportista lajmërohet, nuk është kur gjë, tash po flasë në shumë të në raste, se une duhet me kontroluat fëmi për me ditën a është ajo, po në shumë të në raste është një problem që kalon. Nëse fëmiju e kalon në aktivitet fizik, me një ndalje të lehtë, me një zvoglim të intensitetit, në rreth 3-4 minuta, 5, ajo ndjen të i kalohet. Me kohë vjen duke u zhduk. Nëse fëmiu s'mundet, mendojnë që s'mund të vrapoj si shok të tjerë, fëmiu do të testu a ka aftësit kondicionale, e kam fjallin genetikisht të zhvillume, apo aftësit eksplozive, forcen eksplozive. Kështu që pozita, se tash 10 vjet aty bën formë të lojnave të gjitha aktivitetit fizike, mirë po pozita e ti në mrena lojës duhet të caktu konform përgatitjes së ti. Unë mendoj që fëmiu juaj ka nevojë për një përgatitje të përgjithshme, morfo, funksionale, e sidomos në atë kondicionale, por gjithmonë duhet të përcjell se gjenetikisht a është i favorizuar në eksplozivitet apo në qëndrueshmëri. Azemi shkruan, thot, selam aleikum, punoj natën non-stop si furtor, dhe thot, ka mundësi, a ka mundësi ndo një këshill, si ndikon kjo në shëndetin e njeriut, për shkak se jam edhe ekspozuar ushqimeve të ndryshme në furë? Vetë fakti që natën nuk e ki gjumin e rahatshëm, ti jenë kundërshtim me atë bioritmin e organizmit. Organizmi njeriut, sistemi nervor, hormonal i njeriut, e lyp që në ora 10-11 të bje në gjumë. Hajtë të bëjmë një tolerant dhe i ka 11 të gjyshi, po duhet të gjumit dhanë haku si duhet. Pra arsye se nëse ti nuk e bën gjumin në rregull, me kohë ka në ardhit e zbrazje melatoninës, është hormon që të fitohet me pushimet gjatë gjumit tënë, e i cili ndikon në lajmërimin e shumë problemeve shëndetësore. Është mirë të paktën të bëhet ndrymi në disa ditë ndrym të natës, disa ditë të bëhesh ndrymin të mund si duhet të ditës. Natën, po ti takon një aktiv,
Hanë ushqim aty, po me aktivitetin që e ki në punë, me atë nxehtësinë e furrës aty, mendoj që metabolizmi gjithmonë do të jetë i lartë. Nuk rrezikon, përveç asaj që e kam fjalën të ushqimit, përveç asaj që në tan kohën konsumon mill të bardh, ajo është rreziku më i madh që mundet me të kanos. Për ndryshe, shumë duhet me kushtu rëndësi pushimit. Jepja hakun pushimit nëse don me pas një jetë rrethshme. Edhe kjo është momentalisht je i ri, sigurisht nuk e vren, apo nuk je kohë gjatë në këtë punë, mirë po me kohë kjo ka me të lodhë aq shumë, që veç kur të fillojsh e ti me ndivë që problemet po vinë njëra pas tjetërës. Kujdes. Ndërkash një pyetje tjetër thotë jam prej mjedisit e sëmurë, por dhimbja më nis më shumë thot kur flej në krohun e majt. Sipari herë thot më dhën borku, pastaj prej borkut dhimbja më shkon në mjedis. A ka ndonjë shpjegim për këtë? Edhe një atë lutë? Po patjetër, thot jam e sëmur prej mjedisit, por? Thot por më shumë dhimbje kam kur flej në krohun e majt. Thot fillimisht kam dhimbje në bark, pastaj dhimbja më kalon në mjedis. Ndëgjë, si të thotë kam një dhimbje të mjedisit, ato janë dhimbje që mund vijnë prej boshtit kurrizit. Mirë po, prapë në bazë këtyne simptoma, shenjave që i thotë, nuk mund t'japëm ndonjë këshillë të posaçme, përveç asaj që bën kontrol aty ku të mjeku juj, edhe le të gjinët fakti arsye pse ki këto probleme. Për mes këtyne shenjave është shumë problem. Jep disa shenje të problemit të kurrizit, pjesës lumbale, po a ka diçka tjetër? Nuk di, do të më bëhë kontrolin. Po, ndërka që dzimi thotë, selamu alaikum, doktor Agron, Allah është për bletë që kjo ardhë live në Radio Pendimi. Pytja ime thotë është që 4 muaj ja kom nisë që të dytën ditë me bo sport, ka 50 minuta bëj vrapim ose e ngasë bicikletën, edhe ushqimin thotë e kam ndalë ka pak, por shumë pak kile kam humë, dikun 5 kile deri tash, s'po di që kam të bo gabim, qëfar më këshillon? Aktivitetet fizike të për ditë sohet, ushqimit kushtoj rëndësi hidratimit të ushqimit aq sa ka mundësi, mos shko veç për gjysmim të ushqimit, po shko në zvoglimin e kalorive të tepërta, e cila duhet bërë në mënyrë graduale, jo për një herë për gjysmoj ushqimin, mos e traumatizo organizmin tënë. Edhe aktiviteti fizik duhet gradualisht të rritet, edhe zvoglimi i ushqimeve duhet bërë në mënyrë graduale. Mos shko me zvoglu racionet, se humbja peshës nuk bëhet nëse ushqesh një herë, dy herë në ditje. Humbja peshës në mënyrë të shëndetshme bëhet nëse ti ushqesh me tri racionet plota edhe dy shujta, ndërmjetëse. Gjithmonë duhet të respektosh që ato këshilla që tani kam po i përmendëm, e kam qenë mi përmend para 15 shekujve në ushqim më mirë. Edhe ti po të proces, respektoj që ato, pi ujnë sasit mjaftushme, si që thash edhe asoj në dëgjuses, dhe rezultatet kemi vrejt. Nëse bën me biciklet aktivitetin fizik, mos i jep fort ciklet, mos i rrit intensitetin se i shkrin karbohidratet, po jo i ndyrnat. Maherët e potencova, dikun 60-70% frekuencës maksimale të zemrës, duhet bë aktiviteti fizik, ajo është një ecje shpejt, apo një vrapim shumë i lehtë. Kjo është intensiteti ku 85% në proceset metabolike energji dhënëse marrin pjesë ndyrnat, të shkrihen ndyrnat. Ndërkash një pytje tjetër thot, selam aleikum, kam një pytje, një PM është 14 vjeqar dhe thot i ka 108 kg bash, dhe peshon 1,80 m, hanë shumë, a ka ndonjë që regullim që ka me ndonë mjeku? Bo, vetë pesha, në fillim është ashtë se gjdo kur du të vetë disohet, ajo është i ri, mos pret me njëherë me pas në një problem, po vetë mbi pesha trupore është një bombë kur disnë në trupin e personit. Ajo herë do kur do ka me pru problemet, e jo vetëm një, po kur të vinë problemet e mbi peshës, kur të fillojnë me ardhë, ato vinë të shoqërume, njëra pas tjetërës. Pra ndaj, porosit e njipin, të bënë aktivitet fizik, dhe të ketë kujdes në ushqime, dhe të ushqetë shëndetshëm, të mjetë pak me vetën e vetë, nëse dënë ma vonë me pasë, kur gjenë vitet e tua me pasë një jetë të shëndetshme. Për ndryshe ka me pasë probleme. Po, në regullë, nërka që thot dikush, një motor, Medina saksisht,
Kam dy vajza, jam 26 vjeçare thot, por që 5 vite munduhem të mbes shtatë zonë, por nuk po kam sukses. Po më thojnë mjekët se unë jam mirë, nuk kam asgjë, nuk jam duke përdorur asgjë, por nuk e di thot pse nuk më mbes shtatë zonë, a ka ndonjë këshillë, pse kjo mund të jetë pak jashtë temës, po dëgjoj, te shtatë zonë një faji 50-50, sa të mashulli është që të femra mund tjetë, që që aty duhet bërë kontroli të dyve, edhe burrit edhe grus, edhe aqë sa ka mundësi, ka mjetet të ndryshme, ka ushqimet të ndryshme të cilat stimulojnë, qoftë e prodhimi i spermatozoidve, shëndoshe aty në, po në përgjithësi duhet bërë egzaminimi duhur, komplet, edhe me pasi ku është problemi. Pa e ditë ku është problemi, gjitha këto që ka flasëm njën veç fjarë në ajrë. Kur djetë që ka është problemi, atë do të shku të amën konkretisht me eliminu problemin edhe në dharë zote mu realizu qëllimi. Po, ndërkash një dëgjues shkruan, ju lutem edhe njëherë ato këshillat për ujë, sepse edhe unë kam problem si egzoni, thot. 15 minut para ushqimit, gjatë ushqimit, gjysore pas ushqimit, ujë mos pi. Nëse do me ditë sa ke nevoj për ujt, shumë zohë peshën tani me 30, edhe fitan sa ke nevoj, sa mililitra lëngje ke nevoj, nëse bën aktivitet fizik, shtoja 10% peshës tani. Kjo është. Allah të shpërbleft, doktor. Një motor nga diaspora shkruan, jam e gjatë 1.62, 1.62 cm, e jam 90 kg. Oh, si të humbi peshë dhe shumë, kam te për gile, thot. Shumë, vesh një 35-6 kg i ke ma shumë, hiqë ma shumë jo. Po 35-6 kg, para me ndosë sot me t'i dhanë, dikush t'i 5 kg, 10 kg, me thonë, ka të shkojsh baj me vete. Thua, je normale, bëhat kjo peshë. 35-6 kg, zemra jote, moj motor punon edhe për një person ma shumë. Çdo organ i yti punon edhe një herë me kapacitet më të madh. Ata merr mendje që në vjen drejt një lodhje tyne, gjithsesi po, të një dështimi tyne mundet me hartë. Për këtë arsye, fillo me mendu seriozisht, ju më përëndim që ka jeni, po edhe na këtu fatkeqësisht pare na erdhen të këshia të juja se atë mirat, s'po na rritën rroga, po na rritën problemet shëndetësore. Po jirë po, atim përëndim nuk keni ushqyshmërinë e mirë. Nëse vesh nuk fillani me zbatu ato ushqyshmërinë e mahershme që është bën tryezat tona, kemi pas problem. Zbatoj ato këshilla që i përmendëm pak më herët. Kur mos ha për me ngop synin. Ha ashtë sa ka nevoj trupi yt. E trupi yt nuk ka nevoj ma shumë se ashtë sa të ma ngrushti në një racion. Ha shpesh, ha nga pak. Pemt haj para dite, mas dite mos ha pem. Mas dite ha vetëm perime. Për asyë se vitamina minerali kanë njëjtë, po perimet kanë më pak kalori se sa pemët. Edhe hidratohu si duhet, se nëse nuk pin ujë mjaftueshëm, a nevoja tua për ujë janë dikon mbi 3 litra, 3.5, 3.6 aty dikon. Nëse nuk pin ujë mjaftueshëm, nuk kemi mujtë me unë peshë. Se veç kur ka ujë mjaftueshëm, aty bëhet shkrirja e masës dhjamore. Nëse nuk pin ujë mjaftueshëm, kime dhe jamos mëllqin, që ti e ke sigurisht mëllqin e dhe jamos. Po kime pas e problemi me infekcioni urinare, kime pas problemi me harres, me ramjet të proceseve intelektuale, edhe problemi tjera kardiovaskulare të formës e hipertensionit, apo edhe lajmërimi sheqerit. Për këtë arsye, ju këshillaj, se kur sot nuk është vonë, nesër bëhet vonë, fillani sa ma shpejtë, me kujdes në atë çka po futni në organizmin e juaj. Mundon në vetë disoja në vetën e juaj se nevoja për aktivitete fizike është po aqë sa është nevoja për ajrë edhe ujë. Bëni aktivitet fizik, ushqeni si duhet, mos e teproni kur në ushqim, merë një lëngje mjaftueshëm, kur problem s'ke me pas. Se trupi, më thashë njerë, Zoti ka kriju trupin tonë, të funksionojnë në njërë perfekte, në njërë automatike, veç ne e dhunojmë trupin tonë. Nëse ushqerësit duhet trupi vetë vetë ju ka më këtu në formën normale. Mos harrojmë, Zoti ka kriju njeriu me krejt ushtartë e mundshëm, të cilët na mbrojnë prej çdo smundje të mundshme. Për atë arsye edhe me Kur'anin kemi që çdo smundje ka ilaçin e vet. Për vdekjes. Po dhe vdekja në vetë është ilaç. Për këtë arsye po them, nëse ushqen qatë ushtri që e ki mbranda në trupin tënë si duhet, ti kemi qenë një super fuqi, edhe s'kime lanë së mundit me t'u lajmru.
Po nëse e dhunon trupin tënd, nuk i ushqen ata ushtarë si duhet, mos harro se në trup ka, sikur çdo shtet, grupacione që dojnë me bë grosht shtet. Edhe në trup kemi, çdo person ka qeliza të cilat pretendojnë më mbalinizu, pretendojnë me rëzu shëndetin tonë. Edhe ato, kur të binë që ata ushtarë të mbrojtës, forësat mbrojtëse, ato qojnë kokë edhe të lajmërojnë së mundet të ndryshme. Pra nda kjo e detjet një këshirë dhe përgjithshme. Më mirë t'i kushtojmë rëndësi sot, t'jetojmë pra po thebë në qatë një të tretë në ushqimit të tanë jetës, pra se sa të ushqenë, të jetojnë tjertë në ushqimit tonë në problemet tonë. Po, dhe doktor, jemi në pothuajse në fund të emisionit, e marrim dhe pyetjen e fundit, me që është pyetja rëndësishme, një motër nga Gjermania thot, jam 38 vjeqare, kam pas infrakt në tru para 7 vitesh, po? Dhe thot, në të njëjtën kohë tash e kam një diagnozë e skleroza multi, thot. Skleroza multiple. Po, deshta mi u pyetja, nuk përfundon pyetja, deshta mi u pyet, sa është i rëndësishëm ushqimi dhe sporti me këtë diagnozë, sepse kur po mena me sport, thot, po lodhem shumë. Ndëgjë, ushqimi e sporti janë qelësi kryesor në trajtimin e këti probleme. Nëse nuk e bën ushqyshmërinë si duhet, edhe se bën sportin si duhet, ti e di shumë mirë që kjo është një smundje degenerative, e cila mundet me përparu. Po nëse i bën këto në nivel, unë po të garantoj, nga aspekti mjekësor, po puna tjetër është ndorë të zotit, mirë po unë jam i bindur shumë që gjithçka kam ndryshuar në jetën tënde. Thjesht, edhe pse lodhësh, ajo është shumë mirë, se organizmi po i përgjigjet aktivitetit fizik. Çdo herë kemi shty atë prag të lodhjes, me fitimin me aftësive të qëndrueshmërisë apo funksionale, me rritjen e aftësive funksionale. Mos u dorëzo. Ky problem lyp aktivitet fizik të rregullt dhe lyp ushqyshmëri. Hyn, mos të hym tash këtu me sfigu, po edhe të mjafton me kontaktu me mjekun tanë, që besoj që kontakton atje, edhe a e tjep gjitha ushqimet të cilat janë të nevojshme për juve, edhe programin e aktivitetet fizike. Unë besoj që kejt ajo menagjohet pas një problem. Pra po i kthejnë asaj, Zoti ka kriju njeriu me gjithë ushtarët e mundshëm me e mirëmbajt shëndetin tonë. Ushqej që ta ushtarë që i kim rana si duhet, qëto problem kina me të i kalu me letësi. Po pra, doktor, dhe në fillim, para se të fillonim emisionin krejt, sa po bëni muhabet të lirë, ne e përmendëm se emisionet që i keni realizuar këtu në PIS TV, ma dje dhe në medium e tjera, fatmirësisht janë përcjellur shumë nga qytetarët, nga njerëzit, nga kosovarët, për dhe elhamdulillah kam pasur sukses, do të dhe janë vendisuar shumica, dhe për këtë është dëshmi, një mesazh që na ka arritur këtu, thotë, ju përshëndes, pyetje nuk kam, veç deshat ju përshëndes, se me këto emisione na kënaqet, se njeriu duhet me u interesu edhe përshëndet, dëshmia e gjallë, pra që. Ashtu është, po qëllimi këtyre emisione është me dhënë informatin e duhur aty ku duhet, me dhënë këshillën e duhur aty ku duhet, me informu popullatën tonë, me pak punë si të jetojmë shëndetshëm. Edhe në lidhje me këtë rast po tregoj ku taku një person që se njëfshë. Edhe po më dalë, po më përshëndet, tha doktor të këmë përcjell emisionet, edhe sa herë po dube bo gabim me hangër do një ushqim jo të mirë, po më delti për para dhe pela ushqim. Të që mendoj që edhe kjo është një arsye e realizimit qëllimit t'juj edhe t'onit. Po, pa tjetër. Atëherë doktor, unë një falenderoj me gojën plot dhe me zemër plot që ishit pjesë e emisionit tonë në ditën e sotme. Faleminderit për jush, me vërtet ishte kënaqësi, po shpresojmë që kemi arritën të japim informatën aty ku duhet. Allahu ju shpërblyft me të mirat e tij. Amin. E ndërkohë dëgjues të dashur, kështu pra erdhëm në fund, fatkeqësisht po them erdhëm në fund sepse do të dëgjonin të ishim edhe më gjatë në këtë emision shumë të dobishëm për ne dhe për shëndetin tonë. Por ja që gjërat janë me kufin në këtë botë dhe çdo gjë ka fundin e vet. E ndërkaq ne ju falenderojmë që ishit së bashku me ne për gjatë këtyre 2 orëve emision në emisionin tonë Këshilla Mjekësore. Ishim së bashku me doktor Agron Regjepin, i cili me të vërtetë me këshillat e tij na kënaqi neve dhe juve pa pikë dyshimi. Ne tani krejt në fund ju lëm në shoqëri të një ilahie nga Adem Ramadani dhe deri në takimet tona të radhës unë ju përshëndes dhe ju uroj fat dhe shëndet. Selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Radio Televizioni Pendimi, më pranë të vërtetës.